Mirëmëngjes zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në emisionin e mëngjesit të sotëm, ora juaj, ku do të flasim për shtypin e ditës, por gjithashtu edhe me telefonata nga qytetarët, sa i përket opinioneve dhe shqetësimeve të tyre për realitetin politik, artistik, kulturor, shqiptar, ndoshta dhe atë botëror. Do mund të na ndiqni në radio televizionin Ora, në Channel One, gjithashtu dhe në rrjetet sociale, por gjithashtu edhe në radio mundet që të ndiqni të nderuar teleshikues, zonja dhe zotrinj. Do të ndalemi pa humbur kohë tek shtypi i ditës për të parë se çfarë ka ditën e sotme. Do të ndalemi së pari tek gazeta Koha Jon. Kush ishte Hamza Kastrioti dje në bashkinë e Kamzës, është pyetja kryesore ose kryeartikulli i gazetës Koha Jon. Me pak fjalë, kështjellën demokrate në Kamëz e lanë vetë demokratët, apo nuk patën fuqi ta mbanin, ta mbronin. Nëse nuk e dorëzuan dhe thonin se do të ishin në detyrë, atëherë pse i hoqin gjërat nga zyra dhe raftet? Natyrisht që Xhelal Mziu nuk është Skënderbeu demokrat, siç është nga ana tjetër Edi Rama Skënderbeu Rilindas. Mziu nuk do të bënte luft apo do të dilte me molotov në duar, por duhej që krejtë Celia Blu të ishte dje në Kamëz në protest masive, por kjo nuk ndodhi, do të ndiqni në faqen numër 3 të gazetës Koha Jon. Robert Hand, Shqipëria ka nevojë për udhëheqje të përgjegjshme politike. Disa prirët e qeverisë Rama janë shqetësue se Shqipërisë mund t'i ndalohet kryesimi i OSB-s në vitin 2020, është një intervistë e këshilltarit të Komisionit Amerikan të Helsinkit, Robert Hand. Presidenti cënon interesin publik me të arrozon dy nenet e dyshimta klientelistë të ligjit për partneritet publik-privat, do të lexoni në faqen 4 dhe në faqen 5. Protesta për teatrin, zëvendës ambasadori i OSBE-s i bashkohet artistëve, do të lexoni në faqen numër 10. Lefter Maliqi, demokracia në rrezik, Rama nuk një as ligj as kushtetutë, do të lexoni sërish në faqen numër 10. Pse ja merr Kamzën, balla këshilltarët të jenë pranë çdo banori, do të lexoni në faqen numër 9. Në faqen numër 2, ish deputetja e LSI Silva Caka, në 13 tetor, zgjedhje pa Edi Ramën do të ketë zhvillime të reja. Në faqen 8 dhe 9 do të lexoni Rakip Suli thyen derën e bashkisë së Kamzës dhe ndryshor me një herë karrigen. Antarja e kryesisë së LSI, Selona Guri, ironizon Spiropalin, dylqinj, ignoranca, pavësia dhe hajduteria të rrin fiks, do të lexoni në faqen numër 2, ndërkohë një opinion nga në faqen numër 10 nga Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet. Do të dalemi tek një gazetë tjetër, do të shkojmë tek Gazeta Shqiptare, edhe Gazeta Shqiptare tek opinioni i ditës ka opinionin nga gazetari Andi dhe analisti Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet, opinioni tjetër është i marrë nga exit.al, nga Kastriot Çipi, prishe teatrin, projekti i Ramës dhe rasti i Ugandës. Kërë artikulli i Gazetës Shqiptare është Komiteti Amerikan i Helsinkit, 30 qershori parivalitet më pak legjitim. Bob Hand, Shqipëria, moment tepër kritik. Intervista për zërin e Amerikës, disa prirjet e qeverisë janë shqetësuese. Rama, zero tolerancë abuzuesve me kuponët. Basha, Rama dhe mafia kroate u marrin 10 milion euro në vit bizneseve. The Sun, një gazetë britanike, një në 10 të burgosur janë shqiptarë. Shqiptarët kanë nën kontroll trafikun e kokainës në Britaninë e Madhe. Londër, Ministria e Drejtësisë, bandët e shqiptarëve drejtojnë 475 vet. Në burg do të lexoni në faqen me numrin 8. Po në faqen me numrin 8 u ekzekutua në pragun e shtëpisë kush është 47 vjeçari me dy emra. Seiko, sa i përket zhvillimeve nga ekonomia, guvernatori i bankës, rritja ekonomike në vend u ngadalësua më shumë se sa pritej në faqen numër 5. Në rubrikën e debatit, Wilton në shfaqje, zëvendës ambasadori i OSB-s, legjitimon mbrojtjen e teatrit, është në faqen 17. Dekreti i presidentit, me ta kthen në kuvend ligjin e partneritetit publik-privat, dyshimi kontratat do t'jepen pa kufizim në faqen numër 2. Një problematik tjetër është
ATP-ja nis shpërndarjen e tokës, udhëzuesi me pronat e lira në të gjithë vendin, harta, kompensim fizik për 37.000 pronar. Lista e dokumenteve që duhet të dorëzojnë përfituesit, si do të bëhen ankandet në faqen 11 dhe 13, ndërkohë një pikë tjetër është në faqen numër 10, është për llogaritje e pensioneve, koeficientet e rinj të indeksimit për pensionet e moshës së tretë. Do të kalojmë në një të përditshme tjetër, OSBE-ja për krizën, realizoni reformën zgjedhore jo kushte për dialog. Letra e drejtuesve të Odirit, palët të angazhohen në dialog pa kushte të respektojnë institucionet demokratike në faqen 4 dhe 5. Prokurori, gjykata kushtetuese, KED-ja interviston Besnik Muçi në faqen 11, Meta konçensionet. Shkojnë për klientët, presidenti rrëzon ligjin, jemi te gazeta Shekulli. Ekzekutohet me dy plumba në kokë trafikanti i drogës me tre identitete. Selenic qëlluat me pistolet pranë banesës Laver Tozaj, ndërroi identitet pas daljes nga burgu në 2005-ën trafikoi marijuan. Kur artikulli i gazetës Shekulli është Robert Hand, zgjedhjet e 30 qershorit me pasoja për të ardhmen. Zyrtari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shqipëria ka nevojë për udhëheqës të përgjegjshëm. Zgjedhjet parival janë ilegjitime, problematik ligji i medias në faqen numër 16. Tek komentet, rubrika e komenteve është Vesela Çerneva, Agenda e re e Evropës në Ballkanin Perëndimor do të lexoni në faqen numër 9, ndërkohë studimi Thuman Kashar u firmos për 330 milion euro, kosto reale është 169 milion euro, do të lexoni në faqen numër 13. Ishte për ndjekurit, gati kësti i tretë për 500 trashëgimtar emrat përfituesit, duhet të dorëzojnë dokumentet pranë Ministrisë së Financave për emrat e rinj fundi i shtatorit afati për plotësimin e dosjes. Në rubrikën histori, 10 vjet nga vrasja e 4 policëve, saga e Dritan Dajtit me drejtësin në faqen 14 dhe 15, do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, si që është gazeta Tema. Balla ky president dhe kur është në maj të malit nxjerr dekrete, faqe numër 4, antena brenda familjes, jari i del zot mëzatit të kamzës tipo sakrifikon për të mos ikur luli. Ish kreu i Partisë Demokratike tallet me Monika Kryemadhin more në qaf liken në faqe numër 6. Është opinioni nga Merobaze, si po fabrikon Rama një kryo opozitar të ri në faqen numër 8. Krye artikulli i gazetës Tema është nevojë për një udhëheqje të përgjegjshme politike, zyrtari amerikan, 30 qershori, detyrim, djegja e mandateve, ndihmoj e diramën, do të lexojmë në faqen numër 6 dhe numër 7. Në faqen numër 9 është një opinion nga analisti Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet. Ndërkohë një opinion tjetër është nga Alfred Peza, në faqen numër 9, shtatori, si dita e pare shkollës për opozitën. Bie fortesa e Partisë Demokratike në Kamz, ikën Xhelali, radha e Voltanës në Shkodër reagon Basha nga Holanda ku është me pushime në faqen numër 3. Në faqen numër 4 dhe 5, Meta vion luftën me qeverinë, kthe ndigjin për konçensionet e PPP-s. Spiro Pali, presidenti na ka lënë, na ka mbetur karikatura. Në faqen numër 10 dhe 11, paligjshmëria dhe tradita u mohojnë të drejtën e pronës grave dhe vajzave në Shqipëri, hendeku gjinor, ekzistues dhe dhuna ekonomike. Do të ndalemi në një tjetër të përditshme, është gazeta Dita, cili është guvernatori i ri i Rusisë në Ballkan, ekskluzive Shaban Murati, një portret i ambasadorit të ri të Moskës në Beograd dhe pse qëndrimet e tij të para agresive duhet të shërbejnë si shkundje e fortë në Tiranë dhe në Prishtinë. Një temë të jetë interesante nga ish diplomati Shaban Murati, një pen mjaft e mpretë diplomacisë shqiptare. Ekskluzive, Plum Gjufi, për akademin dhe për luftën, për antifashizmin pa uniform dhe pa armë dhe neonazizmin me uniform dhe me armë, si fillon revizionimi i historisë, me revizionimin e termave,
kush dhe pse po tenton zhveshjen e luftës antifashiste nacional shërimtare nga tharmi i saj luftarak. Gjufi, me përjashtim të njërit prej antarëve të grupit organizator, i cili e ka përcaktuar luftën antifashiste nacional shërimtare si masakër komuniste dhe shlirimin e Shqipërisë si pushtim komunist, të tjerët nuk janë historian të luftës, çfarë lidh këtë konferencë me Partinë Demokratike dhe kryeministrin ekstravagant të socialistëve, do të lexoni në faqen 2 dhe në faqen me numrin 3. Garben Duka do të lexoni në faqen numër 6, kur i pari i qeverisë bëhet si këmbët e dhis. Nga Nasha Jurgaqi në faqen numër 13, mbi vlerat antifashtiste shqiptare dhe europiane. Ditari i një koloneli nga Aurontare në faqen numër 8, është ky ushtaraku që bindja me zogun të vriste fshetas. Kunatin është një pyetje për një artikull i Aurontares. Në brendësi, në faqet 10 dhe 15, kriteret për të fituar studimet master në mësuesi. Drejtësia nis intervistimi i kandidatëve për në kushtetuese. Suplementi është 5 faqe për pushuesit, zbavitje, fjalkryqe dhe kuriozitete. Do ndalemi tek Gazeta Liberale, faqe e fundit. Veten e gjej tek Aleksandri i Madh është nga Loer Kume në faqen numër 15, ndërko krye artikulli Konçensionet s'kan të sosur. Hilja e majorancës me afatin kohor të ndalimit të konçensioneve që në të vërtet mund të vijoj të jepen deri më datën 1 tetor. Presidenti kthen ligjin, por qeveria duket e vendosur të rrëzoj dekretin e ti. Shtyrja e afatit të hyrjes në fuqi të ndalimit të PPP-ve hap edhe një herë mundësin që ato të realizohen edhe për 3 muaj të tjerë. Do të lexoni në faqen me numrin 2 dhe me numrin 3. Editoriali, për sa kohë ka vendosur një arbitër 30 qershori nuk është mbyllur ende nga Ervis Iliazaj. Koment, politikanët pa të ardhme nga Clementine Milley do të ndiqni në faqen numër 7. Këshilltari i Komisionit Amerikan të Helsinkit Robert Hand flet për 30 qershorin, qeverinë dhe opozitën. Pikpyetje për kryesimin e OSBE-s nga Shqipëria do të lexoni në faqen numër 5. Dilaver Toza ekzekutohet në Selenic, Renea blindon qytetin. Atentati, 47 vjeçari vritet përpara derës së shtëpisë në faqen numër 9. Basha nuk ulem në dialog me Ramën, është një tjetër lajm që do të mund të ndiqni tek Gazeta Liberale. Do të ndalemi tek MAPO, krimet e komunizmit në faqen numër 14. Lushnje, gjaz, rruga e një nëne me vajzën e pajet në duar. Engjit ishin të pambrojtur. Historinë plot të vuajtjeve të familjes Cani nga Bilishti do të mund të ndiqni rubrikën krimet e komunizmit në gazetën MAPO. Dekretet vijon lufta institucionale, Meta kthen 7 ligje për një muaj, kreu i shtetit në 2 dit, kthen për rishqyrtim në parlament, 2 ligjet më të përfolura, si a i ndryshimeve në kodin penal dhe a i konçensioneve apo PPP-ve. Beteja e 8 mujore me majorancën që nuk po trëm presidentin brenda një muaj, Meta kthen pas 7 ligje të dalja nga zyret e qeverisë do të ndiqni kur artikulli në faqen numër 3 të gazetës MAPO. Tjetër vrasjen në Vlorë, zhvillimet nga kronika, një 47 vjeçar që llohet me plumb në kokë afër shtëpisë, do të ndiqni në faqen me numrin 5. Guvernatori Seko paralajmëron uljen e normës së interesit, do të ndiqni në faqen numër 5. Sport, Tirana luftëtari Vllaznia dhe flamurtari jashtë Superligës në faqen 9 dhe 11. Prirje shqetësuese e qeverisë, Shqipëria rrezikon të mos marrë kryesimin e OSBE-s. Intervista në Sërinë e Amerikës, këshilltari i Komisionit Amerikan të Helsinkit Robert Hand thotë se kriza e shumëfishtë në Shqipëri ndodh në një moment kritik për vendin. Sipas tij, në këtë moment nevojitet një udhëheqje e përgjegjshme politike, do të lexoni në faqen numër 2. Opinion në faqen numër 7 nga Gjergj Meta. Kush do më oba zoti ujt tem është një pyetje e Gjergj Metës në artikullin e ti, titullimi artikullit të ti. Komend në faqen 6, po jetojmë në një bot të pasigurt. Është Jens Stoltenberg, kreu i aliancës së veri atlantike, një aliancës më të madhe ushtarake në bot. Komend i faqes numër 7, edhe në kthes shqiptari ndjekyllin e ti nga Markus Deutschler. Kriza politike, rebusi që është në pritje të gjykatës kushtetuese për të zgjidhur, do të ndiqni në faqen numër 4. Do të ndalemi në një tjetër të përditshme, është Gazeta Standard. Robert Hand, këshilltari i Komisionit të Helsinkit, Shqipëria ka nevojë për udhëheqje të përgjegjshme politike në faqen me numrin 15.
Nga arkiva dhe historia do të ndiqni nga Kaligula të Ivanit me shumë personazhet më të pamëshirshëm. Historia e kirurgut më të përfolur në botë mund të ishte një gjymtyr dhe të mbyllte plagën në 28 sekonda. Kryeartikulli i standardit është refuzimi i presidentit në faqet 2 dhe 3. Veprimtarit tinzare e majorancës me ta rëzon, dy nenet e dyshimta klientelistët të ligjit të qeverisë për PPP-t cënojnë interesin publik. Me ndryshimet që psuan nenet 17 dhe 18 të ligjit, kontratat koncensionare do vazhdojnë të jepen pa kufizim deri më 1 tetor 2019. Promovohet dhënia me koncensione pasurisë publike të shqiptarëve pas një kufizim. Shtyrja në kohë e hyrjes në fuqi të ligjit shton edhe rrezikun e rritjes së borxhit. Do të lexoni në faqen me numrin 2 dhe me numrin 3. Opinion nga Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet në faqen numër 3, konstituimi i monopartiakëve bie Kamza. Thyet brava dhe plaçkitet zyra, mziu Bushati zyrën, suli zëvendëson karrigen, aktualitet në faqen numër 6. Politik në faqen numër 2, ekonomia po lëngon, Basha, përgjegjës për varfrin dhe papunësinë e shqiptarëve janë vetëm Rama dhe banda e tij. Shifrat e Bankës Botërore, Shqipëria po plaket, 65 vjeçaret deri më 2050 do të përbëjnë 45% të popullsisë në punë. Një temë mjaft interesante dhe një problem social të tetë i rëndësishëm i vendin ton, do të mund të lexoni për të në faqen me numrin 9. Flet sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim në faqen numër 5, intervista Brahim Lari rrëzon për çarjet PD-ja dhe LSI-ja në një frym. 4 kamikazët e Ramës në KQZ do të shkojnë në burg. Në faqen 10 do të lexoni studimin e fizibilitetit. Lajthitjet e qeverisë, kostoja e Thuman Kashar, del 50% më lirë se koncensioni. Aktualitet në Selenicë ekzekutohet me 3 plumbat e dera e shtëpis, 47 vjeçari që mbante 2 emra, do të mund të lexoni në faqen me numrin 6. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, tek Telegraf. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Trump, pezullohet fondi prej 4 miliard dollarësh për USAID-in, një pjesë e madhe janë përdorur nga Sorosi në Shqipëri në faqen numër 2. Kryebashkiaku Velia i Bashkisë së Tiranës ndërton kënde lojrash në hapësirat publike për të ardhmen e fëmijëve, ia vlen çdo investim në faqen numër 2. Prokurori antimafjes Nikola Grateri, mafja e sardhme do të jetë ajo shqiptare, në Shqipëri ka korrupsion dhe parat ndikojnë në drejtësi do të lexoni në faqen me numrin 6. Zgjedhjet e 30 qershorit nuk ishin legale. Hence, këshilltari i Merkelit, në Shqipëri nuk bëhen zgjedhje demokratike se mungon shteti i së drejtës. Votimet janë ilegjitime pasi ekziston dekreti i presidentit si organi më i lartë kushtetues në mungesë të gjykatës. Ambasadorja franceze foli qartë në faqen numër 2. Helsinki Amerikan, votimet pa kandidat alternativ jo legjitime. Flet për zërin Amerikës, këshilltari i Komisionit Amerikan të Helsingit Robert Hand. Kriza e 30 qershorit është për të ardhur keq. Votimet e njëanshme do të kenë probleme për të ardhmen. Qeverisja problematike, mungesa e dialogut, sulmi mbi mediat, shkënjimi dhe shkarkimi i ministrit të jashtëm. Ja pse e shoh të vështirë kryesimin e OSBE-s në vitin 2000. Është artikulli në faqen 4. Fituesi i PPP-s 100 milion dollar u shpall me ofertën 20 miliard lek më shtrenjtë, do të mund të lexoni të gazetën Telegraf. Turp, Mister 6%, që militantët 6% të rilindjes të mbështetur nga forcat speciale të policisë shpartallojnë dyert dhe dritaret e bashkive. Mungesa e kompromisit legjitimon rinisjen e protestave të opozitës shqiptare në shtator, të mund të lexoni në faqen 3. Në faqen 8 dhe 9, zbardhjen lidhjet e kompanisë italo-shqiptare Ali Pashte Pelena, fituese e PPP-s 100 milion dollar me ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Takimet në Itali, gostit tek sofra e Ariut dhe fotografitë që i freskuan memorien Beqaj. Jahjet e zeza që kërkojnë hetim të theluar nga SPAK-u ose siç një ndryshe dhe prokuroria speciale. Eksperti Fadil Kepi do të lexojë në faqen 10 dhe 11. Pensioni për ish kooperativistët, fermerët, mësuesit, mekanikët, minatorët e nëntokës, kushtet e marrjes së ndihmës ekonomike dhe kush e përfiton. Në rubrikën Opinion dhe Koment do të mund të ndiqni doktor Orhan Sakiqi në faqen 17, në qytetin tim po ndihem si huaj. Nga Ergys Alushi në faqen 20 do të mund të lexoni të pabesueshmet e vlorës turistike këtë gusht. Kryegjyshi botëror Bektashian, hiresia e tij Haxhi Dede Edmond Brahimaj, në kuadër të 74 vjetorit të ndarjes nga jeta të ish kryegjyshit botëror Bektashian Xhafer Sadik Dede, sot në selinë e shenjtë të kryegjyshatës botërore ka pritje dhe aktivitete të tjera kushtuar kësaj përkujtimoreje.
pritjet, nisi në orën 10 të datës 8 gusht 2019, jeni të mirë pritur. Mozaik dhe aktualitet në faqen numër 7 do të mund të ndiqni shkollimi dhe punësimi pas studimeve në Zvicër. Ja, dokumentet, kriteret dhe adresat e aplikimit në faqen numër 19 do të mund të ndiqni eksodi i shqiptarve drejt botës së lirë 8 gusht 1991. 20.000 shqiptar në anijen Vlora nisën drejt Italisë. Astrid Beluli, piktura klasike është në rivalitet me abstraksionistën Mojsida Lipi, kriza e fillimit të kampionatit topi në qendër të fushës do të mund të ndiqni në faqen 20 dhe në faqen 21 në gazetën Telegraf. Ky ishte edhe shtypi i ditës për ditën e sotme, do të ndalemi në të tjera zhvillime, do të shkojmë tek telefonata me qytetarë të ndryshëm, të cilët mund të shprehin opinionet e tyre, shqetësimet e tyre sa i përket zhvillimeve të aktualitetit dhe asaj që ka kishte shkruar ditën e sotme, to gazeta që mundën të kishim deri në këto çaste për të lexuar, do të rikthehemi sërish gazetave të ndryshme, të cilet mund të vinë në studion e Ora News dhe në studion e Ora Juaj. Edhe njëherë mund të ndiqni në radio televizionin Ora, në Channel One, në Radio Ora, sa i përket problematikave dhe emisionit Ora Juaj. Dita e sotme do të jetë një ditë të jetë nxehtë, të gjitha tyret që kanë probleme me të nxehtin, ju sugjerojmë, ashtu si thonë doktorët, që të mos dalin në pikun e saj, pasi që mund të shfaqen probleme. Do të ndalemi në telefonata me qytetarë të ndryshëm, po përshëndetje. Përshëndetje, urime për emisionin. Ju faleminderit. Në lidhje me të e kamun me invaliditetin. Po, zotëri. Tjerët dhash t'i pëlqej, dhash po t'i pëlqej, unë të e kam ke invaliditetin se kena vite që i vujmë. Që kur ka qenë jeta se iti, ke njësia bashkjake 5. Po. Që ka qenë me drejt vote. Tani, problemi është se një gjova ca të invalidëm, që po. Për të të qaru dhe ty më mirë. Po. Se unë gjerave të rinjë bime dhe shku se duhet me ilonë dhe rralë tjerve me volë. Se nuk ka ko. Problemi është që në apaqë se një gjova ty që do bëjnë jo kjo, jo, jo, që do bëjnë ta se këta këtë punë bëjnë vetëm për mos me volë lekët, si edhe në vërdalë i validët. E qonë nga Shkodën Tiranë e thash dje, po shfaj përsëri sot, e nga Vlora. Ka probleme tjera ke ilaqët. Të gjithë depot janë pëtë, që e ka boj maskara e ai patriotim Shkodran, Beqa. I ka mush depot pëtë, ku ka gjenë minister. Pare ka thonë, shko pyti doktorët, profesorët e mi e doktorët. Trektarin dyrë, i kanë thonë, ati. Edhe ja hodhe ja i se, pa te dyrë amën edhe ja mbuloj. Pare se mu kërë vileri e dyrë amën. Me ilaqet, ta ja fakti konkret këtu, e kam të në katë parkë, e babatim, kërësia bërshkak e 5. Tre herë kam marë për stomakun, që mi ka dhonë, doktor profesor Ilir Kajo. A ku do di mu, të tre herë ka qenë skadume. Të dhe shkoj unë, për plasën me te që të marim policirët që i rajon, të kështë të bëjnë ta. Bërë, edhe me telefonat më ka qenë belaja. Se nga që i bi qijet dhe mëjtë zunë, se thojnë njëzve dhe abitë që ka këmi qijet dhe mëjtë, ma buta dhe apo vetë. Se ata i dali për mbrojtë e mili bashkisë, kur kërkojmë dreta tonën e. Lajmërën policinë ata, me lajmërën popullë i policinë nuk i vjenë, ku se ata i vinë. Ma na jam dalu më për atë punë, pa të rrisishtë, por nuk po kërkojmë di nga ju, ja, se i dalë qëtë vetës vetë. Pa e po të themë, që kjo qeveri, është qeveri kriminale me krye kriminerin Edi Rama edhe Rion Verin qivit i rinjezit rrugave nuk i japi do të një përgjigje kjarë i stili shkoj deputetja janë zorën Edi Ramës janë shfide juja në fushat elektorale ata që fynë gjama të dje janë kriminela po t'i se fut bur Edi Rama nuk do fynë dhe gjami se e ke të letë ti dhe unë edhe një tjetër që ka punë me i shata. Se po të qyshim punë nuk do bote gjitha e kurgule. E drejt. Në nëjë fajtori është kryesore e dirama. Ju falenderit, ju falenderit. Gjithë mirat, falenderit. Të përshëndes, gjithë të mirat.
Do të ndalemi në një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, nga Pierri u flas. Ju përshëndes. Jam një trashëgimtar. Po. Edhe nuk po kuptoj një gjë me këtë Gazetë Shekulli, Gazeta Shekulli. Po. Duhet ta një pyetje pa tutem tem. Po. Gazeta Shekulli, nga gjen këta emrat që nxjerr jo 1500, jo 500, jo 1100. Për ai merr. Për pronarët. Për ish pronarët që kompensojnë. Jo, jo, ish të përndjekurit. Për ish të përndjekurit. Po. Besoj se duhet të jetë një listë dalë nga Ministria e Drejtësisë apo nga Thesari. Ministria e Drejtësisë apo Ministria e Financave. Po pra, ose nga Thesari, Ministria e Financave apo nga Ministria e Drejtësisë. Se tashi shumë gazeta un kam bërë pothuajse më se 2000 emra. Edhe shkojmë te Ministria e Financave, te kshu nai drejton gazeta. Pyesim, Rada thotë të vjen për 2 vjet, un kam 2 vjet i kam marrë testin e dytë, për 3-tin. Për 2 vjet thotë vjen Rada. Për 2 vjet. Për 2 vjet thotë vjen Rada. Ku shkojmë atje? Gazeta të shi se ma vese se për në qërën tojtë. Po mund tjetë ndo një liste për sëritur sërish. Mund tjetë lista që ka dalë para disa ditësh dhe mund tjetë sërish po ajo listë. Kjo mund tjetë problematika. Ne jemi në pritje, jemi dyta. Po. Për naftëtarët. Po. Shkojmë atje, a kohë nuk ka filluar, thot, ajo, 2018, nuk ka filluar akoma, thot. Edhe ne rrim në pritje, jo di marim shtator, e jo di marim në... Në tri. Të dy gjera kishim. Ju falemderit, ju falenderoj për shqetësimet tuaj që i bashkëndat, për dosjen e ish përndjekur e politik dhe për naftëtarët. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe këtë mëngjes. Ju falemderit, ju përshëndes edhe unë. Përshëndetje dhe një kalim të mbarë të ditës. Gjithashtu edhe ju. Tani dëgjojmë për dita telefonat dhe shqetësimet e gjithë Shqipërisë dhe unë zjerë abilitimin tim si një njeri u thjesë, si qytetar, si gjithka. Tani ju jini një pushteti 4 dhe unë në këtë mendimin tim zjerë një gjithë në Shqipëri, në Shqipëri zdoj që kam baruar. Kuptimi im tani analiza ime duke në zjerë një gjë që zdoj gjë gjatë qeverisje së rilindjes nuk ngelli gjë pa plaçkitur dhe të telefonusit që telefonojnë aty tek emisioni juaj nuk thot njeri që kjo ka bërë këtë, ka bërë këtë, ka bërë atë, po, marri një gjë mo. Kur ka bërë fushatën Edi Rama në kombinat dhe një fushatë të madhe e madhështore, ka thënë tekstualisht, do hapim 300.000 vende pune, spitalin falas, legalizimet, gjithçka, gjithçka, qa mbajti gjatëtime të dalë shqiptarve dhe to ka bërëri, dhe të thorë balë për balë, qa premtime mbajti, ku është, ka bërë një metro rrugë, vetë se fasadave që ka bërë në çdo qytet, që kanë vjetë 5 oligartët e ti, 5 mjeshtarët e ti, bëjthirje të tërë shqiptarve, po janë atletarë dhe njës që duan Shqiprin, duan vënd të bekuar kaj të mirë dhe vënd kaj të mrekullushëm me uj, me dete, me gjithë shka, se Shqipria është e shqiptarve, sësha se diramës agës e grupit të ti oligarëve, ju bëjthirje opozitës, po ka opozitën dërshme, i bëj dhe njerë për e të fundi sirje lullzim bashës, po ka bërëri, po është njeri u sinqerë, po e do partinë demokratike, po e do opozitët, të qojët në një revolucion të amëmë si Romani, a shumë si protestuar me Shkopin Gome dhe u ikur e tine syrit nga syri protestuzve, a shumë të dalin dhe shqiptarët, a shumë si protestuam 10 vjetër në protesta dhe vam 10 vjetër në protesta dhe i sem lullzim bashës, në mblodhe në protesta 10 vjetër, që si dhe një përgjigje poblit shqiptarë, i epje një përgjigje. A i nuk e kërkon me lullë, jo, jo, kur me lullë? Dhe një gjithë të fundit, po me lejove, për mos unë ngërën kodhe shumë të tjeve, nga qytetit e Pelenës, kam një problem. Në lagjen 15 shtatori, 15 shtatori, është lënë një rrugë si në Bagdad, një qëtë e dëgjo në këto moment e bashkia. Kjo lagje është dhe emri i qlirimit të qytetit të Pelenës, më kupto? Është lënë në rruga derin
futjen e spitalit të qytetit të Tepelenës. Faleminderit. Ju falenderoj dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Me respekt. Respekt edhe ju. Gjoj këta paraforsit. Po. Kush i revoltuar, kush i paravoltuar, gjithë këtës halleve të tire. Dhe kjo është shqetësim për gjithë këtë popull shqiptar. Dhe nuk është se do të thotë që fole në televizor të vëra njëzit dhe mësaj të zgjitë në hallin tëndë. Po do të nële se pak të ka i telefonu si ka fole dhe djetë të kë invalidët. E i ka shumë të drejti shkreti, por këtu bëjë që dize këtu, kur vinë ato pensionet, pa. Në fshatë, e kupton, marin më shumë invalid se sa pensionist. Si e marin këtë invaliditet? Unë kam një ndërhiri e djerë në zëmër dhe nuk ma dhanë në thanë të japi me kote me përqindje, dhe me në që punosh gjismën e ditë dhe gjismën tjetët a plusë e invaliteti. Pse, sepse duan lekë, nuk e kuptoj si e marrin këtë invaliteti, më nëso. Ju lutem, më, qa bëhe tu, më. Tani, këta, më shumë dalin invalid, mirë, se bota guaj e plekë në shmivu. Pjesa tjetër janë persekutuarit, duan para. Qkanë që në ushtara, kapterra, që kanë vjedhu gjithë ushtrin, marrin pension dhe para koshëm. Status i policit, gjithashtu. Këtu është një qërë derë që s'kemi për të bërë kur në njërë. Dakor, për nuk mund t'i prezumojmë të fajshëm të qizotri. Dhe kisha dhe diçka tjetër, gjova ato gazetat të gjitha. Unë marrë zdo ditë gazetë. Po. Dhe herë e ledzoj ati dhe jale kioskës, herë e marrë me vete dhe igi. Dhe ku e kanë atë tira shkaj të madhe këto gazetat? Si ka mundësin zjeri një gazetë, kur vetëm në një kioskë që marrë unë, vinë nga 10 gazetat. Ku i gjenë këto lekë? Ja që oligarkët i bëjnë, se gazeta dhe më shumë të tjasa, dhe sa të majtë. Nuk e di. Rumë pavu, shtetë, majtë, majtë. Të mora akë që u kotë për të. Të falenderoj. Ajde. Të falenderoj për mendimin tua, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Orën punën për shtive i ka të pelena. Për lullin i ka. Po? E thire e lullin. Ku di boj e thire? Gjërësorës? Lullin e gjërësorës. Ta e gjithë gjërësorës me. E fermeza, pësune e gjithë të tulle e ka. Që ma për? Ku di boj e thire e? Ka fjere, fjere po dhe është të nërë për gjithë vrasë. Se kleme për ti tuk put njërës. Metri. Pa të e pa përgjeshëm. Pa më përgjeva dhe vetë nëve. Gjithë një. Këptoj. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Gjuam një deklarat nga ambasada e Shabaas të në Tiron, pa. Që bërë një deklarat për reformën në drejtësi, që deklaroj që reformën në drejtësi e kemi morë në përne dhe dhe tjenë të barabat të gjithë një lojt për paradigjit. Pa. Dhe këtu mund linde drejta të bërë pyetje vetësine. Si mund t'i besoj kësaj reforme në drejtësi, ku shtetim duhet lënë djekse popullit vetë dhe ushem shpinë i shkatron totalisht, si që ka pa gjithë bëta të bulevardi i ri, dhe kjo nuk reagonë, kjo ambasada famshme, si ka mundësi që kjo ambasad nuk është shqetsua asë një fije për banorët asiri që përbëjnë gati një vit në protest për mbrojtjen e gjakut dhe djesën e mundin që kanë konsumuar, si nuk u shqetsua kjo ambasad për to kriminelat që kanë morë në dorë Shqipërinë, në mbështetjen e kësaj ambasade që është katëron Shqipërinë, duke krijuar kushtet maksimale për të mbjellë drogë, për të triumfuar korrupsioni, për të triumfuar krimi.
Po, a nuk janë jan problemet e brëndshme të Shqipërisë këto? Cili mund të ishte reagimi ambasadës? A mund të kësojnë problemet e brëndshme? Të thamë edhe këto. Si nuk e morin herë fjallën të mbroj tronin e Shqipërisë, teatrin kombëtar. Po shqiptarët ç'duhet bëjnë në këtë lloj rasti, sepse nëse na mbrojnë gjithmonë tuajt, po ne ç'duhet bëjmë? Po ne nuk kemi fuqi me bë sa komllafin se si mund t'i besoj unë kësaj drejtësie, kush do ta gjykojë, kush janë të njerëz të drejtë që do ta gjykojnë? Sa thotë ta kom morë dorën do ta bëj unë. E kjo është shkatërrim më keq. Kjo shkatërroi gjykatën kushtetuese, shkatërroi gjykatën e lartë. Po shkatron vendin e duke shitur vendin në mënyrë të papame. Kush, ambasada amerikane? Po, është dora atine që i ka dhënë pështetje kësaj. Po ne kemi në një faj, apo s'kemi asë një faj? Jo, ne, po fajon, nuk më të them që kemi faj, ne, se ne kemi protestuar. Po pse gjyqtarë dhe prokurorët i korruptojnë ambasada amerikane? Apo gjermane, apo franceze? Mbështetja ambasadës amerikane që ka dhënë në qeverisë aktuale, duke mos mi gëku llogari, po i ka lënë dorë të lirë të bëj çfarë të dojë. Po llogari i kërkojnë dhe qytetarët shqiptar qeverisë, se qytetarët shqiptar i paguajnë taksat, besoj. Po, edhe ne kemi përgjegjësinë tonë. A u gre popull shqiptar edhe qohje ambasada amerikane dhe thoshte dhuna është papranueshme. Po. Si nuk e sot një lafë kita, edhe për këtë zonë, a nuk ishte turpi më i mëth për kombi shqiptarë, ajo e shkatrimi i derës dje në kamës. Se jënë bodhe të tjerat, finë gjamin e finë derën, se nuk prononsohet ambasada amerikane këtu për këta? Sepse mund t'jenë çështjet brëndshme të vendit. Nuk... Po, është e fjala e një plakot men që Rahmet i gjithë shpirti dhe i reftë vorë i zbuqe hazizbusit nga lukën e që i tha, oj, bura, po puno dhe me djallin ke më shkatrua shpin tonë, familjen tonë, gjithë rrethin tonë. Se ambasada amerikane është ambasada e djallit që po i bon avokatin djallit në Shqipëri për shkatru Shqipërinë. Dakord, ju falenderoj për mendimin. Ju falenderoj edhe ju për kohën që më dhatë. Ju përshëndes, gjithë të mirat. Ditë të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje, zonjë. Urim për misionin. Ju falenderit. Ju ndjek nga jashtë, sepse kam tibon dhe ju ndjek shumë çdo ditë po thuajse. Ju falenderoj. Kam ditë që kam ardhur. Dhe kam shumë ditë që shkoj te teatri. Po. Në qofse një vend i fuqishëm ku unë jetoj, po. Si nga çështje ekonomike dhe politike, me një grua shumë të hekur, dhe gruaja më e hekur në botë, në Gjermani. Jetoj, aq vite. E hoqën e ushtuket leri, këtu është ringjallur. Me sinqeritet. Pse e shihni ashtu? Është ngjitur komplet 99% Tirana. Po. Nuk e më Tiranë. Nuk ekziston më Tirana. Unë jam pak në moshë dhe njoh Tiranën shumë mirë. Po. Që e vogël. Nuk e di se çfarë bën mjerim, është një mjerim i jashtëzakonshëm. Çdo vit që vi, shoh një mjerim të tejshkajshme. Njerëzit janë, nuk është kota jo, vetë brasje ose brasin gratë. A i shpet në depresion, asë një gjithë tjetër. Mjerimi dhe fukaralliku i sjellë të gjitha këto. Kuptoj. Se deri ku do të shkoj, unë jam shumë e shokuar për veten time. Dhe çmimet më gjëja më minimale, nuk flas ushqimet janë tre fishi ku unë atje jetoj. Kuptoj. Dhe marr asistencën 100 fish të një familje që marr këtu. Kuptoj, e drejtë. Nuk e di se çfarë mund të bëhet tjetër më. Në qoftë se prishet te teatri, është fundi kësaj bote. Pastaj nuk kam dëgjuar unë personalisht, jam 50 vjeç. Nuk kam dëgjuar një vend pa një gjykat. Ky është duke du gjykatën, dakord të korruptuar. Mos mendoni ju se do vi një gjykat jo e korruptuar asnjëherë. Është gjykata në urdhrat e kryeministrit ton, të cilën nuk e përfill asnjë më. Kuptoj. Në drejt. Qarta Marku që unë kam dëgjuar, të gjithë me 65 vota, që të tjerët, a i ka hequr
një palë dhe pa u votë vetë, a i ka marrë gjithë të gjë në dorë. Që kishtë e gjatë atëherë, ashtu i ka dha i sotë. Në fakt jam emocionuar dhe nuk ashtu. Azje, ju përshëndes. Por, më vjen shumë, shumë keqë. Do thua shumë jetoj, okej, unë jetoj, po kam dhe njerëz këtu. Po, e drejtë. Dhe është vërtet, unë jam darë komplet një ashtu që nuk kam më shëqëri, okej, se ka një kur shumë dhe jashtë. Mm-hmm. Dhe edhe burat pse kam pasur të pasur, kanë hikur nga këtej, nga këtë vënd. Kam dhe miqë tanë që kanë ardhur në vëndin ti në Gjermani, i që janë mjek kirur, kanë sakrifikuar dhe kanë ardhur atje. Sërë më mirë se atje dhe të shtukemi dhe shpiti kanë shtutur këtu, mm-hmm. Për është shumë gjuna, nuk e di se ku do arri. Nuk e di ku do arri, ushqimin, unë nuk e mund, i them një a dy familjeve, do më tregoni si jetoni ju me 500.000 lekë muaj veti 5. Dhe 500 donjerë janë shumë, sepse ka familje që jetojnë dhe më pak. Unë këto them nga që 3.000 euro marrë vetë pa punë, këta shi ka filluar buri. Veti 5 jam, studionit fëmijët e mi në universitet, i paguan shteti. I ndimon shteti plus. Nuk di çfarë të them më, uroj që të bëhet më e mira. Urojmë, urojmë më të mirën, urojmë që të bëhet më e mira. Me të që po shikoj unë, stadiumi me kull e pash dhe që në Shqipëri. Besoj dhe na, edhe në Afganistan dhe ambasadorët në vëndin ku unë jetoj, janë të pashpërpillur fare, dhe përton nuk i njef njeri dhe nuk del një ambasador në Gjermani, nuk njifen më, është si punëtori që është tu. Se cili bën punën e vetë, kryen punën e vetë, ne i bëm ambasadorët të sikur janë yje, asë i gjë nuk janë. Koptaj. Ju falenderoj. Një ambasador, pak në Gjermani 30 vjetë, ka da një ambasador që të plasi, unë jam ambasador, jam absolutisht jo. E drejtë. Ju falenderoj për telefonatën dhe shqetësimin që ju ngritët. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni. Përshëndetje, zotë. Deshat ati para folësit, jo kësaj zonës, pa ati para folësit se foli e shau ambasadën Amerikanë, shau ambasadën e Europës, se ku ta di unë foli kryqëtësurë. Edhe desha me i thonë ati zëtërisë, se thaj e ka prishë gjykatën kushtetuse, gjykatën e lartë, Amerika, Europa. Ja, i thonë ati zëtërisë, gjutë mërë zëtëri, Amerika, Europa, delegacioni Europës, edhe onëmeja, kanë ardhë me i hjekë përkorërt e gjykatësit e korruptuar. I thonë ati zëtërisë, ti dënë me i futë prapë këta gjykatës e përkorërt të korruptuar, ta bojnë Shqipërinë, sigur ka qenë 30 vjetë rrëmpallë, i thirje ti, së këllë që li sufi që unë, hajë buri që këmë mështë të ditë, me të madhe, shkoj me ba apelimin të kolegja i posa që mi apelimit, po së muj me ba, se më dhënojnë. Mm-hmm. Edhe shkoj, gje mos pra me prapë shkova të delegacioni, në katin 00 të kojinit, nalin, vinë së këtë të përdhënojnë, së plekush me shku me që të letën, se posta shqiptarë është të korruptume, së muj me postu, shkoj aty dorazi, vinë, përdhënojnë, mune që i prapë. Tjetra, unazë sre, e këmë pa unazën e re, 9 muj ka bojnë grevë, ose teatri 11 muj, i lutna, qytetarve të unazë sre, qytetarve që donë me mrojt teatrin, hajde të rëthojnë për legjin e posaqëm të apelimit, se aty vijhet drejtësia, nuk vijhet drejtësia të politikanë. Politika ka punën e vetë, ligji e prish teatrin, ligji e prish shpin, ligji e prish rrugën, i bëj thirje, uno sre edhe një herë, Sokol Sylisufi quëm, hajdeni, ti, kur vje policia të, te uno zare me i përdhunu qytetarët, ose teatri, shko thot të përgoria, shko thot të gjykata, po këta jonë gjykatsit edhe përgorarët që të përdhunojnë, edhe që Amerika, edhe shtetet e bashkuara, ta Amerika, Europa, donë me jetë këta gjyqtare të përkër të korruptuar. Politiko Edi Rama nuk të futë në burg, Sali Berisha nuk të futë në burg, ata e në rahat. Politikoni është i shkolluëm me rrënë sa më shumë, me morë vota sa më shumë. Ato nuk e ka pligjë pëse rrënë, kushe gjykatë që me bo me rrënë, ajo i fumit që dhe drejtsinë. Pra, këta gjykatë e përkorarët korruptuëm duhet me i fshinë një herë mirë nga sistemi drejtësisë. Duhet me e shemë, e zoti gazetarë e kanë falsifikue
formularin e shteteve të bashkura të Amerikës edhe të Europës, po legji posaçëm i apelimit. Këtu, i bëj thirrje popullit shqiptar, mos kapni avokat të Republikës Shqipërisë, si Max Haxhia, si Erinda Pallonca, si tjetëri si janë të korruptuar. Ata janë me autue e prokurorëve gjykatësave parët me cakull, me çanta. Ata janë veç me jau vjedhë shqiptarëve lekë. I bëj thirrje popullit shqiptar, pa shqiptar, ka shqiptar të dëshëm kjo Republikë Shqipërisë, po janë policët e korruptuar edhe sistemi drejtësisi korruptuar, po hajdeni të rrethojmë onëmen, kush ka dokumenta që e provën faktin. Unë e kom njësës dokumenta të ashtimrema që i ka falsifikue prokurorët gjykatësat e sfumi kolegji posaçëm i apelimit. Unë nuk muj me shkue me e bon apelimin si qytetar i thirë. Nuk muj me e postu e letrën, e kum kalzu penalisht postën shqiptare, i kum dërzu provat, ti prisin komisariat. Unë nuk di që ka bëj si qytetar, ma. S'kum pun me politikune. Gjyqtari e fut në burg politikanin, përgoria. I vidhën i 10 milion euro atje, thonë i ka marrë roja, i ka marrë aje, infermeri, qa është aje. Po, o zotri, letë meren në dëmimit gjukate, o zotri. Nuk meren letë, me, nuk ti meren i rama. Ti mërë Sali Berisa, nuk ti mërë Luzim Basha, i bëjë thirje, si e diram, si Luzim Bash, si kush është mëjë pushtetarë që ka i fisha. Hajdeni, mos i qëni popullin vlavrasje, ju lutëm shumë, nërtën e sistemin e drejtsis, shparni një herë mirë të përgorët korruptuëm. Përgoria gjukata është që e ven ligjin, as e dirama, as Luzim Basha, nuk më në shemë të atër, as Luzim Basha, as e dirama. Nuk mund të arzo shpinë, asë Luzim Basha, asë Edi Rama. Shpinë të arzo në gjykata, përgoria, zotëri i dashur. Shumë faleminderit që më dëgjove, zotëri gazetar. Ju faleminderit juve, ju përshëndes, ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Nga Fieri. Po. Kam qenë në e 15 shtruar në spital. Po. Në Fieri. Po. Edhe ku kam të që ndihem, më kanë thënë që duhet bëj një rezonancë, që kam pasur një si paralizë krasë në djashë. Po. Edhe kam rreth një muaj, që vede një në pysve ditë këtu të ajo, ambulantë e tjerit, për të bërë rezonancën në Vlorë, më thonë që është i prishur, është i prishur. Është i sa do presim e nështë. Po, thonë është e prishur... Ka, ka nevoj për ndërhyrje, më thotë mjeku. Edhe nuk dim si të zgjidhim. Po, mjekët nuk ju japin as edhe një lloj zgjidhje tjetër? Vetëm ja u zvarrisin rezonancën? Më dëgjon? Po. Po pra, mjekët nuk ju japin as një zgjidhje tjetër, vetëm zvarrisin ditët e rezonancës? Po, duhet të bëj rezonancën, po nuk më japin përgjigjen. Po. Beshi prishur, si prishur, i ke bëhet e privati. Privatit do 500.000 lek, unë pensionist janë 150.000 lek, ma punohem 20 vjetë dhe 150.000 lek të vjetër e marim. Kuptaj. Kusë dhe mësë, nuk dhimës. Do më thënë, që ta kuptojmë drejtë, ju keni një problem dhe kërkoni që të bëni rezonancën. Po, ndërko, po. Rezonancën me të drejtën tua ju kërkoni që ta bëni në shtetë. Kur shkoni për ta bërë... Po, me drejtën tuaj kërkoni që ta bëni në shtetë, se për këtë lloj gjëje paguani taksat dhe gjithë tjerat. Ndërkohë, në kohën që ju shkonin në shtetë, dhe mjekët ju thonë që ju do të bëni ndërhyrje, ju thonë që rezonanca se është e prishur dhe duhet që ta bëni në privat. Po. Shkut, shtetin nuk funksionon. Rezonanca të kanë, si ka mund të që vetëm shteti prishet, edhe që privati nuk prishet. Një pytje me vëndë, shkjo. Kjo është një loj dhe me kërkohet pa tjetër që të veshë të privati, të zërë dhe lekët. Po, ku kemi, a thot, do 500.000 lekët veshë të privati? Do të komunikoni me gazetaren tjetër, tek që është tek regjia, dhe do t'ju mbajë një numër telefoni, do të mundohemi që të interesohemi për problematikën tuaj. Një problematikë me të vërtet që... Ju falenderoj nga zemra, ju përshëndes. Gjithë mirat. Alo, përshëndetje, do të ndalemi në një tjetër telefon. Alo, përshëndetje, mëngjesi ora 11. Mirë mëngjesi, zotri. Në lidhje me vettingun me radhët,
e prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe të oficerëve të policisë gjyqësore. Po. Në qytetin e vogël Klushës para disa vitesh ka ndodhur shumë gjëra në lidhje me prokurorët që kanë operuar në qytetin e Klushës dhe oficerët e policisë gjyqësore. Po. Unë po citoj disa emra. Petrit Qeno. Mhm. Gjergji Tako. Dritan Cakaj. Manjola Bejleri, Balbona Hila, oficerët e policisë gjyqësore, Urim Skuqi, Pelat Vatoci, Ermal Topqia, me njëherë organet e vetingut dhe të spakut të marin masa kundër këtyre personave që mos jenë më në radhët e magistraturës shqiptare. Këta akuzohen në ato vite për mbyllin e dosive të disa personave civil lidhe me problemet që kishin për konflikte pronësie apo konflikte gjakëzësie që ka persona i ka mbyllu me vedije. Po pse nuk e keni pa ditur në prokurorin? Punoj në prokurorin e përgjishme. Po pse... Në këto kushte organet e spakut dhe vetingut t'i hetojnë me vëmendje dhe t'i konsiderojnë jashtë radhe të gjyqësorit. E dyta, lidhe me Marsida Gjafellarin, ish relatoria e qeverisë dhe koordinatoria e përndjekurve politik në qeverin Berisha. Mm-hmm. Akuzohet për zhdukën e fondeve të përndjekurve politik dhe mos lejimin e disa kategorive përfituese nga... Në ra linja me telefonuesin e më parshëm, do të ndalemi në një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Po, përshëndetje, zotri. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju uroj për emisionin, mirë shërbim të marrë. Po jam një banor nga kombinati. Po. Kombinati në Tiranë. Kupton. Kombinati në Tiranë. Po pra, banor në Tiranë, në kombinat. Po, po. Edhe kam probleme me lojizmin për certifikatën e pranësisë. Si kam dërzuar dokumente gjithë dhe nuk marr asnjë lloj informacioni. Një herë më thon ndryshe, një herë kështu as ka mundësi që të më ndihmoni me një gazetar? Po, tani pyetja është cila është problematika, se me Luizin kanë shumë probleme dhe çështja është agjencia e legalizimit. Po, jam atë, ja ta japon si arsye, për shembull, unë jam me certifikat pranësie pranar i tokës. Po. I kam dërzuar dokumentet të gjithë. Dhe tani kur shkoj atje më thonë që jo ke mbi vendosje, jo ke kështu, së dizesh, së më jabin asë një dhe sjarimi, dhe së përnaj deshe një gazetar që është i mundshëm që të më jepni, pa që se kene mundësi, pa prishu pun të juja. Qështja është që në qofë se është problemi së drejtës, nuk e di si mund t'ju ndimoj gazetari. Të nuk po kuptoj. Po pra unë mendoj që është e drejtë, se unë katë nuk kërkën një gazetar. Në qofë se është problemi së drejtës, problemi gjykatës apo i prokurorisë, nuk e di si mund t'ju ndimoj gazetari. Sepse në qofë se këtë punë mund të bënte avokati për t'ju nxjerrë informacionin që ju kërkoni, pse kuptoj pse mund të... pse kërkoni të nxjerrni me një gazetar një informacion nga Luizni? Shumë mendoj që duhet një gazetar, tani ju shifni dhe të rësyshme, pa që është nuk është... Dakord, po do të komunikoni me kolegen që është në regji, lini një numër telefoni dhe në qofë se do të shojnë të arsyshme, do t'ju komunikojnë... Po, oke, okay, ta lejnë numër telefoni të regjia. Po, e lejnë të regjia numër e telefoni. Oke. Okay. Ju falenderit, mirë pafshim. Falenderit dhe jo. Gjithë të mirat. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Po pse s'të dëgjoj mirë, në tjera? Po ndoshta duhet të ngresh zërin e televizorit, apo? Po, unë kam ca probleme. Po. Me atë të tënë, ata nuk janë në regullë, po në vjedhin çdo gjë. Keni aplikuar një disa herë me radhë, ata ndryshojnë ligjet neve, u përgjigjemi ligjeve që dhenë ata të reja, prapa se prapa ata nuk në zgjidhin problemin. Për... Gjon jo? Po të digjoj, po për çfarë është fjala, se nuk po e kuptoj. Kjo një, e dyta. Kemi qenë të parë për demokraci. Mm-hmm. Kemi përkau gjithmonë protestat i ka bërë kë Basha, Lulzim Basha. Mm-hmm.
Mi pa i thot që Rama i ka javët të numëruara. Erri ditët të numëruara, erri dhe orët të numëruara. Rama tashi do themi ka vitët të numëruara, ai po na tall neve, ora janë që të gjithë këta mos u kujtoshin, ora mos u dëgjoshin. Po, mendimi im është ky. Në radhë të parë, këta të shëndetësisë, ministria shëndetësisë që janë këta, një 3-4 veta që janë kryesorat që duhen burgosur. Edhe këta të drejtësisë, prekurorë. E këta e shikojnë që Rama ka luajtë me mendja, të se qojnë në qëmëndim ata. Ata po marrin popin me qafë, qa të them me, nuk kam që të them. Nuk kam që të them, ka që kisha, ikë, mbarova. Ju falenderoj për opinionin tua, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. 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 Përshëndetje, zotri, mirë mëgjes. Mirë nga Durrësi. Falenderit. Orë, zotë gazetar, kishim një shqetësim neve, më kërë. Po, ne tërsarë dalim mjesë për mjesë anë nga Bregudetit për ajer pasër, sepse ashtu duhet me dalë, shqyqy që e kemi atë. Po, e drejtë. Ju bëj një kërkes ju e gazetarëve. Po. Se keni gazetarë të Durrës. Po. Orë, njëzvi. Po. Po qa bëhet, më kërë dhe, otë? Gjithë natën makinat hull gurëm, detë të tje mërëna, një zhurëve malë, një tymi malë, nuk dilet tëtë, është bërë Kandahar, bregu teri Durrësit. Në qa zone? Po nuk po amarin dheshme, asë ta pejtë shka, se qa posë, qa zbot, asë nuk di popli Durrësit fare, se qa të bot aty, qa të bot, e ka qitë me pëpëpëllët edhe detin, durën të bot, durën kanë hull gurëm, mërëna në detë, ja hoqin shpirtin këtë Durrësit, ja hoqin gjithë dhe nuk e marrë vesh që a bëhet në lejtash. E kuptoj, po cila është zona ku hidhen gurë në tëtë? Zona është mund Bregdet nga ajo e peshkimit, porti peshkimit që është bëjë viju, djerë ke ura atje se ku të shkoj ajo i zotët di. Nuk e kej dhe qa rumpale e qa gjërë shqikmen. Edhe punojnë vetëm natën që më shqifën. Nuk e kej dene, se dalish në orën 5 mjesit, tërbosh, një tymi mëllë, ka gurët e zëtë që bodë, dhe nuk me e të vesh. Ku është e i ministri midisit, më vlajdashu, që s'del. Ta shofi e më që bodë, më orë, ta marri vesh, popli Durrësi është i popli dhe, nuk është i kryetarit bashkisë. Nuk është i qeverisë Durrësi, më vlajdashu. Ne shë kjo që kemi e të bregdetër, më. Mirë se plaqë më është zaptua një nga plaqë, nuk shkoj Durrësak me ulladje, se s'ka ven ku t'lajë. Po edhe këtë mërëna qytetët lejtashu. Shëritorin e kanë bo shëritorin, u bo si puna e saj rrugës nga Palati Kulturës, djege Azemajdari, mërëna 4 viteve, 4 herë janë hejt tullat, 4 herë janë vutua. A ka shtetë, a ka gjukata këto lejtashu. Mërën... Po kush është ky që i bëm të plane, më vlajdashin? Ka një farë rruga kur bëhet me lek, nuk bëhet, edhe këto lek janë poplit, janë takset e poplit. Hiqë tullat vjetër e nejë, vend mes bulevarit, nuk e marrin vesh në mes të kjithë tyre turistëve, vend durët kokë turistët, më vlajdashin. Jo, e drejtë, është e vërtet. Dhe pikrisht i nisin punimet kur një sezoni turistik. Po shifni marrë një gazetarë, marrë dalje e gazetë bojt, nuk po themi që qaj që vejnë e vlajdarë, po dalit bojt një kërniga dhe ta jip një u aty. Bojt një kërniga, shofi dhe dynjaja mërë që bojt. Ju falenderoj për indicjen sa i përket rastit të gurëve në detë. Ju falenderoj pa mas. Ju përshëndes, ju uroj një ditë sa më të bukur, do të ndalemi në një hapsirë publicitare për të rikthyer sërish. Dhe zotri, një është ora 7 e datës 8 gusht e njëte, jemi në emisionin Ora Juaj. Do të ndalemi tek telefonatat nga qytetarët të ndryshëm. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Ashkasë nga zotria që foli për problemin e po, zonjë. Legalizimin të pronës, e që është në pronën e ti dhe i del me në disposja. Po? Unë jam avokate, po? Dhe jam vetëm e kësaj fushë, që merë vetëm e këtë fushë. Po? Problemi është që të regulosh një me bire, ose nuk ka shansë pas një avokat të të ndimoj. Kam vite që kam tje që kërkoj dhe më të regulloj një bire ndosjet, po? Të cila din nga gabimi i qizave, po?
dhe nuk realizohet dot. Sepse që të rregullosh një, domethënë, një në Shqipëri është domethënë situata e tillë. Po. Qytetarët në terren e kanë pronën në rregull, qytetarët me njëri tjetrin nuk kanë asnjë konflikt, kur vjen në shtet i ka bërë harta gabim. Dhe krijon kurven në fyrat e agjësisë shtetërore të kadastrës, e këtë martesë ka sot, nuk arrin dot, dhe më thëmë të marrin shërbimin e kërkuar, kur doli ligjëri, ata me, e trumbetojme të madhe, do regulojmë hartat, do t'i sistemojmë, dhe është akoma dhe në 6 muaj ligjë, akoma nuk kemi një regulim të hartave. Është vetëm në një drejtori që është filluar një indicje për të reguluar, por aty kemi vajtur, kemi kontaktur tani, thonë me se kemi stafin me dur për të asistemuar. Tani problemi është këtu. Pa. Unë do të shiroja që ju si gazetar, me thonë, a ka mundësi që njërë në javë, si qeverisë, si kryeministri, si asaj zonjës ministre të drejtësisë, si zotit Lame, që përgjithsi ka domethënë është specialist i fushës dhe gjithmonë ka luftuar për të nxjerrë legjislacione, ka luftuar domethënë vërtet faktën që e ndjek gjithmonë për të ardhur në ndihmë legjislacionit, për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Problemi është për shumë avor. Unë jam munduar shumë për shumë për të rregulluar hartën në dhomje, në dhomje. Kam bërë dhe kërkesa, sepse është gabim gjithë parcela, kam kërkuar si avokate, më jepa më të pëtë e gjithë dhe fillim e mbarim, që ne t'ja vëmë një studio gjodetësh në dispozicion, dhe ato të bëjnë një ajornim total. Mua nuk më shdëm kërë shërbim se nuk të lejot se ti e klienti X-it, nuk je klienti gjithë parcelës. Penzimet, si kur të shkosh në gjukatë, janë maramëndëse. Po dhe si kur t'jenë maramëndëse, ne dhe në gjukatë që të vesh do prodha një qytarja. Do hedhe 700 banorë, se për shumë një parcel kur është gabim, një zonë që është gabim, mund të kesh 50 veta, 80 veta, 2000 veta, se se varet këtë fëllon të timi. Kështë që kjo është vetëm detyr e zyrës, është detyr urgente, është një piramid, një të merë i të mereve. Për të them një të merë i të mereve, të merë i të mereve. Kam klientin tim, një sotiraj që voti, e kam në rrugë, tek, e kam të sëmur, tek rrugë të në rrugën Mislim Shirit, në atë zonë. Është bërë gabim harta, kur është të hedhur rruga i ka hyrë në pronë. Do të marë qertifikat me pronësis, do që të bërë shkëmbimin me firmën e ndërtimit, kam 15 vjetë që luftoj për ta korrigjuar dhe nuk e korrigjoj dot. 15 vjetë? Në mënyrë 15 vjetë, si avokate, e ka marrë një vendtar bashkia, i bëj kërës, i them hipotekës, i them agjensisë, për të jam agjensisë tani, shtetërore ka danë. Kene një 16 që ma ka dhëm parlamenti im, i them, merë dhe korrigjoj hartën, i qoj hartat në vite, i kam qua një akt konstatimi nga një inxhinier gjeodet duke bërë studimin në vite. Po. Në sot jo e ka marrë bashkia me vendim qeverie, mojë si zonjë. Bashkia e mori se ja dhe ti, ja ku e ke ligjin e inventareve të pronës publike dhe sot, e merë të gaqë me kartelën. Ja ku e kam nenin se li, në pashme dhe se kishin shumë të sjaruar. Sot e ka bërë, po them tanë lame, se po them shteti jonë, po them... Sot e ka bërë të pak e të mene e ka bërë shumë të rrëgë, dhe thot, në qovë se gabimi material vjen nga zyra, atere bëtë korrigjimi i kartelës dhe i hartës, se dikur ka qëmë të kartela për hartës nuk jetë i ka i taksative, ta një jetët në mënyrë të prerë, edhe i hartës. Po atëherë, në qovë se... Në qovë se në thatë... Po, më thuaj. Po. Jo, vioni. E kërkoj dhe asnjë nuk e merë gutimin. Po të debatosh me punojnësit e zyrës tonë, që ta bëjë korrigjim, mua më dhjë kontroli shtetit ma qua shkelje. I temë mojë të zonjë, shpun ke ti kontroli shtetit, që ose kontroli shtetit të shqipaf, të mbaj vëndin aty e më strazoj të njanë, në ratë të parë. Unë jako e kam ligjin në ratë të dytë që po të të temë, me qënë se... A i e mërë të gaqë me kartelën nga ju, atëre jeni ju që do të
korrigjimi, do t'ja çoni bashkisë, këshillit bashkiak, ato bëjnë në drejtën e gabimit. Dhe VKM-ja shkohet te kryeministri dhe automatikisht korrigjohet. Në drejtë. Po, nuk e realizojnë dot. Kështu që kjo është një çështje e shtetit që të mbar masa urgjente. Njerëzit janë shumë në hap. Tani, m'fal. Ju e shihni si mungesë, m'fal. Ju e shihni si mungesë vullneti nga punonjësit e zyrave për të ribër hartat apo e shihni si vatër korrupsioni apo kanë jo, nuk është problem korrupsioni fare, asnjë s'të kërkon lek. Aty ku kërkojnë lek, bëhet puna, se ku po magjente hapësh një lekë të bëj punën. Po këtu nuk është çështje korrupsioni. Kjo është çështje që thotë duhet të ngrenë një drejtori të rregullimit të hartave dhe të fillojnë të marrin masat, të rregullojnë hartat dhe të marrin masat me mend në kokë. Ai punonjës që sot të punoj tiki të qërohet, të shtup. Mos ti mbaj ai punonjës, sa mirë ja u kam thënë sa herë. Ore shkon atje ti e merr kartën atje me rrogën ti po, më bëre mua detyrë se për këtë rrog po më për atë detyrë. Atëre ministra drejtësisë të ngrej grup pune, të mbaj të ngrej një drejtori të veçantë në këtë rast, të marrë të rregulloj hartat, të marrë juristët më të mirë ku janë e ku janë, që duan kjo çështje kombëtare, që duan dhe vendin e tyre. Që duan vendin. Ti japi një pagë të mirë këtyre punojësve, mos të plasit me 500.000 lekë aty, jepëmo 1 milion, jepëmo si që ka që ndikur, jepëmo të drejtë si punojnë si hipotekës, si që ka punojnë si bandës që më të pak, me dhe 1%, ja me 1% të marrë një shpirë, me përqimje 1%, jepëmo të drejta maksimale, si maksimale që dhe a i punojnë shtetit, kur të shkojnë në shtëpi, tjetë i qetë, mos të rritë vërë, se 500.000 lekë të delë dhe për bukë. E vërtet, ti rikthehemi edhe njëherë problemin që kishte zotëria në kombinat me agjencinë e legalizimit. Pra ju thoni që është problemi hartës kjo çështje mbivendosjes. Tani unë me dëgjova zotrinë që ka mbivendosje, tani mbivendosjet zotëri kanë këto momente. Në qoftë se mbivendosja vjen se kanë dalë akte të cilat kanë krijuar mbivendosje, atëherë ajo zgjidhet në gjykatë, sepse e zëm agjencia e trajtimit tonave kanë të gabim, por marrë si shtobullë që kanë tjerë gabim dhe dy institucione janë shprehur për të njëjtën pronë me mbivendosje, kjo zgjidhje në gjykatë s'ka shans të zgjidhet. Ama në qoftë se unë letrat i kanë në rregull dhe çdo qytetar i ka shumë rregull, po harta hipotekës, harta e agjencisë shtetërore kadastrës është gabim, këtu nuk e rregullon dot as gjykata, nuk e rregullon dot as qytetari, po rregullon vetëm hipoteka. Nuk mund të dalë derë më derë dhe t'i them qytetarit më jetë deklarat ti që e ke pozicionin këtu. Nuk mund të dalë, se çdo qytetar më thot, kush jetë ti në rast të parë dhe si mund të marikullosht ti hartën muat më spostosht në rast të dy. Këtë e bërë shteti, njofton gjithë qytetarët, le të vëj një pages, le të vëj një tarif, për shëmbull, në qoftë të se, këto ka një VKM të qeodetve, që kanë dhirë qeveria. Sa i takon për me të kaprok, sa pagun një gjilde, atërë zotri vëre qëmimin, për regullimin e kësaj zone, fillim e mbarim, për të zonë ka qënë dikur në Mosgaboj, nga 2006 a 2007, ka qënë një VKM që një se bëj rritërim të lestar, pagon të 300.000 lek qytetari dhe vend të vetë zyra edhe bëj të regullimi. Vëre më tarifën, vërja 300.000 lek, 200.000 lek, shikohet sa i ke koston ti. Ti rikthemi edhe njëherë asaj që thatë pak më parë. Në qofë se kemi një agjencit kadastrës ku thuhet që janë bashkuar disa institucione bashkë. Pak më parë ju të folit për një drejtori hartash. Pse dy institucion, pse një institucion tjetër përveç agjencis kadastrës? A nuk e përfshin ajo drejtorin e hartave? Jo, agjencia shtetërore e kadastrës e ka brënda hartën, e ka brënda, nuk ka drejtori. Unë kërkoj që të kryojnë ato një drejtori më vete. Ta kryojnë ato një drejtori më vete? E kërkoj unë si avokate, ose në çdo drejtori të kryojnë grupi me të paktën të ketë 5 gjodet, të ketë dy juristë të mirë dhe dashamirës, të ketë një regulor, shumë të regullë që të kur vinë ato zotrin të kontrolit shtetit, se na e bëzë i gangren ato zotrin, kur të vinë, mos ke shansë që punojnë, të bëmë punën e sakë, si shënojnë një shënim aty që e ke gabim, se kanë ardhë ato të kontrolit shtetit, para shumë viteve, dhe kanë dje formularin 001 gabim, pëse? Se në zonë gabim, tani me që përda mund tjetë e me zje kapë të televizionit të uaj.
Sikur ka qenë një regull, ka qenë një VKM, tani nuk i kujtoj se duhet i mbaj mend, që për fshatrat, komunat, me hipotekën, me këtë kompanit që bënin afishimin, bionin një listë të shtëpijave para 90-s. Dhe disa shtëpia ngelën pa dashje jashtë. Atëherë, edhe në atë kohë, ligji kohës ka pas korrigjimet në cilësar. Dhe me të drejtë qytetarët kërkonin korrigjimin e kartelave, nuk është tetë, por është para 90-s. Drejtoria qendrore kishte krijuar një organizim shumë të mirë në atë kohë që aty ku ishin bërë gabime kartelat, vjen te komuna, jep të vërtetimin që është para 90-s dhe qytetarët qetësisht merrin letrat, ishin shumë të kënaqur. Vjen kontrolli i shtetit, thotë jo, thotë sepse me ligjin e ri duhet të krijoj ta merr te syra qendrore këtë kompetencë. Po ja më kanë zgjitur ato. Kjo është kompetenca. Ore vlla tani. Po tu pas ka faj zyra qëndrore, po unë si qytetar që mu hoqe drejta e pronës, se një ditë ti që kjo kompania që mori para e fata nga shteti im, kjo kompania, mua më la pa pronë, kom shi në ti me bëri me pronë. Unë kam 10 vjetë që rruga, 10 vjetë që rrugave. Doli vendimi 612, se këtë e mbaj mëndë për shpia për 90-tës. Asë një bashki, asë një nuk bëri dhe nuk i dhanë qytetarit si shpi para 90-tës një letër. Ka hyrë, unë kam bërë debat para një muaj në drejtorinë qytetore të agjensisë shtetërore të kadastrit. Si kam thënë, të ka dalë VKM-ja në gusht, thuaj që ke bërë një dosje një qytetarit. Më thuaj më që ke bërë, se ka njerëzit që 2012, se e nëzora shkelje këto për shatin, se qyteti s'kishte e s'kishte, u pezulluar. Më thuaj që ke bërë një dosje, ke njerëzit nga 2012 dhe dhe një sot, ti si ke vetër për shpi para 90-s. Po i zë shtëpia brënda njërësit, po i zëmo se janë ato shtëpia që janë me qërpiq, duan të kemë një letër, se që të marrësh një letër ndërtimi so, e të arguvësh ato të uruar shtëpi, mos të them të malkuar shtëpi, se këshu bënë Shqipëri për të malkuar, pas një qytetar nuk e ka një letër të shkoj të regulloj qatim, të shkoj të regulloj shtëpin. I thonë nga 12 vjeta, si profesioniste, 7 vjetë që janë dosjet në përbashki, si juriste. Si profesioniste e fushës, cili është sugjerimi që ju i jepni qytetarëve të shumë cilët kanë probleme me agonizmin? Sa të japë sugjerim qytetarëve? Asnjë sugjerim. Qytetarët, për shumë klientët e mi, i kanë që në 2012 në dosjen brënda. Nuk e them mbi emër se mos preket zotëria, pashtë e pazari ri, një zotëri i lirë. Tonde të bënd e letra, ti futëm në bashkim Tiran, nuk i bëri tot letrat e pronës i shti parë në vjetës, i dik djali 24 vjetës. Ja ka dhënë dikush 1.000 euro për të marrë një aparat për frymarrjen. Aje kishte shpinë e vetë, a shkonte e qonte në kredi, a shkonte e shiste, base edhe e shpëtonte djalin, base edhe se shpëtonte. Po ja, me pikë në zëmër është që nuk e pati dot atë pronën e vetë 100 vjeçare, se nuk ja kështë e lëni jati me letra, po nuk e pati do da të pronë, që ditën më të keqe, nuk po se më të bardhënë, se dikush e do që të ashesë dhe të shkolloj fëmijën. Po të marrë këtë rast, nuk e se me ndjemër, se nuk kanë të drejt dhe ligjore të atë. Por, zotria, për shumë, nuk arriti do, që pronën e vetë a gëzoj dhe t'i vinë në ndim t'jallit të ti. Një rinë, shumë punëtor, shumë i regullë, shumë halegji. Pronën nuk e përdoj do për fëmijën e vetë. Ja, kjo është plaga jo në Shqipëri. Një plagë shumë e të mërshme. Unë që mere me prona dhe ka vite, sepse mere vetë me këtë fush, të javë me statistika. Të javë me statistika. Është mërë i papar. Mua më pëlqeu shumë, që dhe në atë, i që dhe në, ta një se si kujtoj me emra, po këto Amerikanët kishin dhe në statistika, një ndër problemet kryesore në Shqipëri, dhe problemi pronësisë. Më bëqefi shqyqy që dhe duaj për në nëzërë. Nuk mund të ndërtohet ndryshe kapitalizmi, sepse kapitalizmi për bazë ka pronën. Ne nuk e ndërtohet me pronën, por e ndërtojmë ndryshe. Kësisoj tranzicioni... Kjo është tani, unë doja që Ministre e Drejtësisë, në bashkëpunim, sot nga të andame, që ka një staf të mirë, të parë të makë shumë duket, ma se që është arabim, të kush mund të dalë të thot që avokat e gënjen, po shofë, ndori, ishte problem për të bërë një legalizimi, ishte problem me prorat të pagës të tuar. Ka në shkuar, ka gjithë një koncept në për kartela, pronash o shtet o privat. Nuk ka shëtë pronari pagës të tuar. Me këto pronari pagës të tuar, zotëri ndërruar, shkon të agjësia e trajtimit pronave. Doj që të blej o borin në përdorim, nuk e blej ndo të qytetarë shqiptarë. Një.
Ja kemi kërkuar ministres drejtësisë, i është kërkuar nga qytetarë që bëjë këtë korrigjim, nuk e kanë bërë asnjëherë. I është kërkuar një rast tjetër ministres drejtësisë, avokatit të popullit, që se ndjerë një shkresën. As ministre drejtësisë, as avokatit popullit, asnjë nuk ndjerë një shkresë, i kam thënë që kemi shtëpia me obor në përdorim, në të cilën, në mënyrë të padrejt, është ndjeja ndërtimit janë bërë pallate. Sot qytetarët duan të bëjnë shkëmbimin dhe shkojnë agjësinë e trajtimit pronave me të drejtë punonjësit i thonë. VKM-ja ime thot që unë duhet ta verifikoj në terren. Unë në terren nuk e kam pronë. Atëherë zonja nderuar të ka një shkresë keq 4-5 muaj zonja ministre. Shikoj këtë rast të këtyre qytetarëve. Se mirë qytetari që gabim, noteri që gabim që bëri këtë kontratë shkëmbimi. Pastaj që takë liri që se kontrolloi bëri gabim. Ore, tani, një grup njërëzit për nga bimere mërë dhe regulohet të gëzër njërëzit pronën, paguin taksën në shtetë, të eci njërëzit për para, edhe të zhvillohet këtë vëndin, për 5 gjëra ka ngelur, për 5 gjëra, kuptem për 5 gjëra. E vërtet. Ju falenderoj shumë për telefonatën tuaj, ju falenderoj për këto shqetësime që ju ngritit për problemin e pronës dhe zgjidhjet që mund keni dhënë për shumë qytetarë për problematikat që ato kanë. Ju falenderoj pa mas, ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. O, zot, mirës. Mirë mëngjesi, përshëndetje, zot. O, zot, i gazetarë për i thartë, me the avukatën e burë. Urdo? Me the avukatën më për një gjë. Ajo zonja, më falë, ajo zonja ka qenë gjyqtare, nga gjyqtare ka kalu avukate. Ajo s'ka qenë gjyqtare, pa i votu një njerëzë më burë. Ajo ka qenë gjyqtare, ka qenë prokurore. Ajo ka në tru franë, nuk ka në tru unë. E ta mërmeni e ty që këtë njërës i dalin e ty avukate, kryetari gjukatës kushtetuze që ka kalu avukat, la kryetari gjukatës kushtetuze, mërë qandën e shkobon avukatine njërëzve, të njërës korruptumën, të njërës, o zodi gazetan, vjekej që zhuta lija të zizë, zho. Po nga e dini ju që a ishte gjyqtare dhe prokurore dhe më pas avokate? Po nuk, unë kam gju për gjyqtare, për kryetare gjyqtare kushtetuze, një dele për gjyqe. Po jo, për zonjën në fjalë nga e dini që ishte. A shë e për korupcion? Jo, dakord, dakord. Po zonjën fjalë, aty ka qenë ajo me to, dhe mus. E, pa jo, do të shkoj e avokata më burë, do të që të morin e avokata në e më burë, të vjeli me i lekë. Po të e gjitha i du dhe gjithë kriminë. Po japin pronët të të ndërë me tyre. Po, a nuk mendoni... Deshat se asë bëjtë tjetër, dakord. Ma shpife ajo. Dakord, dakord. Ju falenderoj për telefonatën. Ju përshëndes. Ndalemi në një telefonat tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. O jam i fushës gjotet. Po? Edhe jo, gjithë situatës e si ka dodhër Shqipëri për pronat edhe kadastrë edhe hipoteka. Në shti unë mështesat avokatër pa jo ishte shumë. E pa zhërnuar do të me në gjotet të flisne, sa jo ishte avokatër. Po? Përsa i përket pronave. Po? Pronat ka qenë qërkone zogut të ndarë me kadastrë, me gastra që ushin kone zogut, gastra. Qërkone zogut? Qërkone zogut ka qenë të ndarë. Qdo një i ka qenë pronë. Kur u bërë reforma që erdi në pushtetë në Veronxha, tokën e bori pushteti dhe ajo kështë i emër në Veronxha. Në më thëmë që pronat e kështë shteti. Kur u bërë ndarja, kur u bërë ashtu i qujtur demokraci, gabimi i Ramiz Salisa dhe i Salimejës që ndzoja 1.105 prasuet dhe topa të shkote në ki Zoti. Dhe i Zoti, në qovë se të kërë duke nuk administrote, pagode taksa dhe jam një komisot i shteti. Kjo ishte gjemë e mirë. Edhe i Zoku, ku kam darë atyre personelit ti që ka patur në Tiranë, parcela të cilët i këzojnë dhe sot. Të vishë ti maskaqohe e të vendjër mujë. Po ku e shihni ju problemin, zotëri? Si profesionisti fushës, kemi zogun, kemi periudhën e diktaturës, ku ishin në regullë prona. Tani, ku e shihni ju problemin? Qa ndodhi? Da ndodhi vendimi 1.105 që tokën time ja da tjetërit, ku kjo ishte në gëmi. Po ta kisha unë, ja jepje vetë, ju të ma jepje vetë tokën shteti mua. Po. Unë tokën e ka marrë me plori. Unë me kjo gëmi, dhe shkori gjurë. U kryon zyra të hipotekës. Ta që që ndoni? Jo detë në Shqipëri ka sa të rinevojnë
Shqipërinë, po dhe gjithë Ballkanin, ajnë topografe një ditë. Nuk ishtu problemi. Pa? Problemi është se këtu kam i vendosi, janë panguar para dhe shprisur. Tirana ka hyrë në dicendal, edhe nuk është shumë problem për të gjetur. Gjithë topografët apo specialistët që dhëve të atje, duhet të shkojnë në teren. Nuk shkojnë asë në teren, po të vesh kur ke arru, kur ke shkojnë. Unë jam të shumë të shumëtarë, kur jam për shumë gjera që nuk i temë se dhe janë kosperative, po problemi është që zyra kadastrale të përgjësi janë të korruptuar, ka vajtë topograf dhe aty, a ju thotë që mi vendose për kashari për shumë, të parë përsi për shumë të Tiranë. Ka qenë një për një sektori Tiranës, Gazben Zeneli, a ju ka për si ka dashë shefi, ka për dhe mi vendose për vendose u të duon në prakurje, shkoj jashtë, e të duon në 10 vjetë në falë dhe të furë për të. Dhe më thërë, ka bërë falsifikim dokumentash tjetër si prona. Fitë mësa ti, e është në Fetan Sani. Fetan Sani, edhe aju, e të gjithë që një ka bërë. Me mësa ti, a me Lasku, mësa ti, Ilijarë ma ua. Dhe më të gjithë këta, jo se nuk e njofin. Ata janë një skorptuar dhe kanë marë një gjatë korruptuar ka marrë para mi vendosi me mira në dolarë. Kështu që edhe prekurorie ka marrë, për s'ka që për prekurorie, se këtu është njëshi, është një korupcioni i paparë. E të ashtë shumë viri që u për kandasa urbane, u përqendrua. Dryshe e jep tokën anuizmi, dryshe hipoteka, dryshe komision e këtiri programet. U për shemë ka fituar komision e këtiri programet. Ajo i kështë e u zirë mua. E ka marrë tokën. Tokën, unë ka bendim komision e tronët, ajo ka dhe tjetërin. Tokën, e ka dhe tjetërin, sepse ka nishmëtare, e shokullare, s'ka shari, e ti e që një rrëgni, ka shari, këte, qëta është të bërë, pra, unë e ndoj këtë, që kjo që përqëndruar dhe një, dhe e rëtha Navja, ajo është dhe jasaj fushë, po bërë përpjekë, e shi përkushtuar, po, aty duhet të bëjt një luft kunda korupcionin dhe ata edhe të tërë të kundu. Ju falenderoj që bashkëndat mendimin tuaj profesional dhe mendimin tuaj se i përket themelimit të agjencisë kadastrës. Ju falenderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Nadia Mirë. Unë jam të një gjoni nga Shkodra. Po. Unë nuk përfasaj kërken vetëm vetin. Po. Unë përfasaj vetëm vetin. Unë jam le rritë me në vërhozën, jam gen i knasëm me te, jam gen i knasëm me Berishën, jam gen i knasëm me Ljemetën edhe me Tiramen. Po. Po nuk jam i knasëm me instacionet shtetore që drejtojnë në Shkodra. Po. Se ka korrupsion. Mbajnë gjelbonat gabim e më kusin kamen. Jam me 4 insulinë në ditë në më kanë me diabetën kërë bëjnë gjelbonat e romatizër. Shkoj me marë kambin, qohë drejtore, ka spitalit dhe drejtore kambin se u dhe rjovi, edhe nuk i hapë do se teqë. Jam i kani të shumë me i thonë e diramë se vëllohan harushë, edhe më ka thonë shka me rë kambin, bëjnë dokumente, ja kam posë të diramë se vëllohan harushë, edhe më ka thonë shka me rë kambin. Pa. Edhe e kam marrë. Pa. Këta shkoj me marrë, shkoj me urë dafësët e bashkise, me urë dhe zinë elektrike, më thëjë këj kërministri. Kërministri e dirama, së në i thëmë miku jem, se kam basë mikë që i 71-in, atë dhe djatin, ku jem kemë bëtë këtë i danëgërisë në shtarë. Pa. A ka mundësi më bëha, kërëtore kooperativit, jo a kërëministri, a bënë me ditë. Ta në punë, thëjë shka të kërëministri, shka të kërëministri. Kush e heku lënë dragushen e futin burk, kush e heku vilsen masmalin, dajtojnë në spitali që ne ka bazi rëbana tana në galan, balek, vilsen masmalaj. E këtaj spitali në Shkodrës, spitali maj njërë ba, e tana, edhe tren, edhe trana, që i ka vuj, ka vuj, tana të shkëtojnë që në spitali. Edhe Edi Rama e pagun spitali në Shkodrës, spitali në Shkodrës, edhe këtu i paguin doktorat e infermjerët në Shkodër si me kënë doktor spitala kooperativet. Tu, a kua mundësi, a kua drejtësi, kënë mu morë se mu e mullë dhe volinë. Unë si kam punë të urgjensë, ka e ka dorë, kur di i kënë të morë dhe të ramës, me mullë mundë dhe volinë, unë du me bëllë lejtë. O të fusin bërgë mu, o të fusin bërgë ata.
Unë i përgjigju me qështje personale, nuk di me ba vablab këtë. Na se ka mundësi, mu marrë i televizor me mu fanë nërës. Me mas pas mundësi, ta në ngesët e mija fëjnë, shka të edhirama, shka të edhirama. Na se edhirama, ashtë kërdojnë kooperativet, o së fa i ta më ngesët, nuk pa i shkruj mu edhirama, nuk pa blëzme të ma. Po, a kenish, jeni ankuar tek portal? Unë balanë sagat, drita të i baguj i saj, ujnë të i saj, taksat i baguj, e ka sanë zhumile, shë nuk kam kumë, asë rrugë da s'ka duve, s'ka duve. Ju do të mbani... Dhe shë nuk fatizëm dhe kemë marrë, do shë në fleskot, mu më falë se të brezova. Dakor, të gazetarja do të mbaj numrin tuaj, kolegja do të mbaj numrin tuaj të telefonit, sa i përket rastit, por një gjë që unë do t'ju sugjeroj, do t'ishte mundet që edhe... Unë kërvej... Dakor, me që ju thatë pak më parë që jeni dhe miku e Diramës... Dakor, nuk e kam problem. Dakor, mund të shkruani edhe të portali Shqipëria që duhem pikallë. Ajo që thot vetë Dirama që është portali cili t'i zgjidh hallet. Ndoshta mund të shkruani edhe aty. Pa, dakor, ku me e marrë telefonin me të përgjit me i shkru e Diramësën? Po, kolegja do t'ju mbajë numrin e telefonit. Alo, përshëndetje, do ndalemi në një telefonat tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, mirë mëngjes. Urime për emisionin. Ju faleminderit. Dje mori mandatin si kryetarshiati i Kamzës. Po. Gjelal Nzi, ai Rakipsuli, zëvendësoi Gjelal Nziun. Po. Ai qysh dje e filloi detyrën me gënjeshtra. Ai nuk është se tha un sa nuk i kam marr shërbimet tha në Kamzës, në bashkinë Kamzës. Ai nuk është banor i Kamzës, por ai është banor i Laprakës. A, shto tjetër. Sa do bëj shumë për Kamzën. Në gjithë se do të janë shumë punë pa bërë. Kamza është bërë model në gjithë Tiranën. Me rrugë të shtruara mbi gjitha janë dy mbi kalime që nuk rrezikojnë jetën e qytetarëve. Që këtu ke sheshi Shqiponia janë bërë gjithë ato aksidente kurse në aty Sa kalon institutin është ajo mbi kalimi blu, është dhe pak më poshtë, kështu që Gjelal Nziu, unë nuk e kam, se nuk jam panore, unë jam panore e rrugës Bardhyt. Në gjoti, po kam njërës aty dhe i shikojnë gjërat, e kam ikur dhe për në përrethe, edhe i kam parë gjërat. Dhe tjetër, me që aji është njëri figur e pastër, ku i ka gjithë lekët aji Rakip Suli, që sofrë në Ariut, ke teku, është pronari sofrës Ariut. Gjitha i lokali mafë, dhe a i është dhe akuzuar për tendera. Kështu që duhet një figure pastor që të bësh krye bashkiat, jo të tjesh i përlyer. Bash, miru pafshim. Ju falenderoj, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat? Përshëndetje. Përshëndetje, një gjesi. Përshëndetje, zotri, mirë më gjesi. Jam i qëftan nga Tirana. Po, përshëndetje. Do të trasë për dy... Për një problem në tim, për dy o për gjëtë oficerit përësi gjysore të ajo është nëmër 3. Po? Dhe konkretisht kam denoncuar në datë në 2016, në 27 maj. Po? Dhe me 18 qeshore për njarët që kam dodo në një biznes që kisha unë. Po? Ka ardhës, herë në parë, kam kalëzuar unë dhe më kanë shëqyruar mua dhe kanë lënë keqëbërësin të lirë të veproj akome më shumë për të mjëllë bisnesin të dhërëve punëtorët e në vazhdim. Në tajtë në qeshorë ka ardo për gjë festim dumi dhe ka bërë këqyre dhe njarës pasi këshën vjedhër lokalin. Dhe nuk ka bërë asë një këqyre e vëndë njarëja. Nuk ka bërë asë një shkrim, vetë se ka thënë që është qa muri kaqë, dhe është marë pasaj me numre karikesh e me numre tavolinesh. Nuk ka marë shenjet e gishtëve, nuk ka marë pamjet filmike. Pra, çështja a është në gjykim, apo çështja ka përfunduar gjykimin? Për këto kallëzimet e mia, nuk është bërë fare asgjë, sepse janë të zhdukur kallëzimet e mia, ato e egzistojnë, e unë i kam dokumentat. Nuk është bërë gjykim, ose nuk është bërë asetim, asë pezullim, asë pushim që është jetë nga pukurori e Vinkaranxa. Dhe unë për këtë kam 3 vjetë e gjysëm që po merem, qëfar është bërë me kalzimit e mija për vepet penale të pranuar nga persona tjerë. Këto dhe të gjëtë, të djanë qeka, të rënër nëmër 3,
dhe festim dumi që më duket se ka shkuar më lart. Një person që më thonë dhe mua që të rriqë ti, sepse ky personi që ka vepruar kundër te është kriminal dhe ai vret. Më mirë të rriqë ti. Të rriqë unë nga prona ime, nga pasuria ime, nga tashgimia ime. Megjithëse ato i arritën qëllimin sepse ishin pjesë të krimit, ato ishin pjesë ishin miq me këtë dhe kanë dha pasuri, pasuritë e mia i kanë dha me njëri tjetrin. Dhe për këtë jam me i bindur që janë vrasës të së drejtës së njeriu. Do të ndalemi në një hapësirë publicitare, mos u largoni, do të rikthehemi sërish. Zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në radio televizionin Ora, në Channel One, në mediet sociale dhe pikërisht tek Radio Ora në emisionin Ora Juaj. Është ditë e enjte, është data 8 gusht, ora 7:32 minuta, dita duket mjaft e bukur, ditë me diell, pra aq posa isha jashtë teksa vija në orarin në punë, do të ndalemi tek telefonatat me qytetarët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Ku të ka gjetur more që je kaq king, more ku të ka gjetur ai pronari televizorit? Ju faleminderit zotri. Marsh kas nga ajo avokatja po? Edhe të lumtë që i le hapësirë. Faleminderit. Unë jam në Povelqa e Fjerit. Po. Në komunën, ish komunën, apo sot qendra administrative, po. Është një karakteristikë, dhe që që kanë tërë Shqiprinë gjanë, dhe që s'pas ka fajbe, ka mirë që i agronomi saj qendrës ma administrative, një durim beqari, dhe po japë të drejtë ashi. Po. Është karakteristikë. Dy veta që janë kufitarë, kanë qefti kata, jetojnë në pache, dha 20 vjetë, s'ka në asë një loj problemi, ky nuk rritë do të pa i dhërnu në konflikt njërzit. Pa. Po të shikosh, të verifikosh në prekurori, të verifikosh në gjukat, të verifikosh në policin, në këtë krimit ekonomik, ky ngellet adeja me pislajket që ben edhe njeri nuk e lëvis sepse i pagua para atyre. Masi u pagua para atyre dhe i fiton, kthehet pasaja dhe në konflikt njerëzit, është një vijë këtu, se është një vijë këtu, hartat i bën me lapsa, po të shikosh atë hartë me kadastrë, se kyvet e atje kadastrë dhe atën me lapsa, edhe krijo probleme të mërshme, dhe njeri nuk i thot këtia, fërtet qeveria thot përsa të ketë të komunën e ndërmena si një durim beqari, në komunën e ndërmena si nuk do zgjidhet dhe përsa tjetë që dynja problemet. Ju falenderoj, zotëri, për dërëndësimin të uaj. Por ka një kultur të lartë shumë që njerëzit nuk vriden me njeri tjetrin. Po, ju falenderoj. Por e të heqim dhe të qoj një komunë tjetër dhe të bjeni tjetër, dhe nuk zgjidhet këtu. E vërtet. Ju kuptoj. Ju falemderit për shqetësimin tuaj, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Ju falemderit. Do të ndalemi tek gazeta, tek shtypi i ditës, do të rikthehemi edhe një herë të gjithë gazetave që kanë ardhur deri në këto çaste, do të ndalemi tek gazeta Koha Jon, e cila ka në krye artikullin e saj, kush ishte Hamza Kastrioti, dje në bashkinë e Kamzës, është pyetja që ka në krye artikull gazeta Koha Jon. Robert Hend, Shqipëria ka nevojë për udhëheqje të përgjegjshme politike, disa prirje të qeverisë Rama janë shqetësuese, Shqipërisë mund t'i ndalohet kryesimi ose bëhes në 2020-ën, është një artikull tjetër i gazetës Koha Jon. Presidenti zënon interesin publik me të arëzon dynën e dhe dyshim të klienteliste të ligjit për partneritet publik privat në faqet 4 dhe 5, solidarizimi, protesta për teatrin, zëvëndës ambasadori i OSBE-s i bashkohet artistëve, do të mund të lexoni në faqen numër 10. Në faqen 10 po ashtu Lefter Maliqi, demokracia në rrezik, Rama nuk një as ligj as kushtetut. Në faqen 9 sekretari i përgjithshëm Partia Socialiste merr Kamzën balla, këshilltarët janë pranë çdo banori. Kryebashkiaku socialist Rakip Suli, po në Kamzë do të mbetemi, thye nderin e bashkisë së Kamzës dhe ndryshon me njëherë karrigën. Faqen 8 dhe 9. Ish deputetja Caka e LSI-s më 13 tetor zgjedhje pa Edi Ramën do të ketë zhvillime të reja në faqen numër 2. Opinioni nga Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet. Në faqen numër 2, antare e kryesisë LSI-s Elona Guri ironizon Spiropalin, dylqinj, ignoranca, pa aftësia dhe hajdutëria të rrinë fiks.
Do të ndalemi tek Gazeta Shqiptare, e cila e nis me dy opinione, me opinionin e Andi Bushatit, Ilir Meta, një armik që na duhet, dhe të marrë nga exit.al nga Kastriot Çipi, prishe teatrin, projekti Ramës dhe rasti i Ugandës. Bob Hend është kryer artikulli i Gazetës Shqiptare, Shqipëria, moment të për kritik. Komiteti Amerikan i Helsinki, 30 qeshori, parivalitet me pak legitimitet. Sun, 1/10 të burgosur janë shqiptarë në Britaninë e Madhe, shqiptarët kanë nën kontroll trafikun e kokainës. Londër, Ministria e Drejtësisë, bandat e shqiptarëve drejtojnë 475 veta në burg. Vrasja në Vlorë u ekzekutua në pragën e shtëpisë. Kush është 47 vjeçari me dy emra në faqen me numrin 8, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Seiko. Rritja ekonomike në vend u gadalsua më shumë se sa pritej në faqen numër 5. Wilton në shfaqje, zëvëndës ambasadori OSB-s, legjitimon mbrojtjen e teatrit në faqen me numrin 17. Dekreti i presidentit me takthen ligjin e PPP-ve, dyshimi, kontratat, po jepen pa kufizim në faqen numër 2. ATP janë i shpërndarjen e tokës, udhëzuesi me pronat e lirën dhe gjithë vendin, harta, kompensim fizik për 37.000 pronar, lista e dokumenteve që duhet të dorëzojnë përfituesit, si do të bëhen ankandet. Në faqen numër 10 të lexoni më tej për llogaritja e pensioneve, koeficientet e rinj të indeksimit. Do të ndalemi të Gazeta Shekulli, prokurori gjykata kushtetuese KED interviston Besnik Muçi në faqen numër 11, ose bëja për krizën. Realizoni reformën zgjedhore, jo kushte për dialog, lidra e drejtuesve të Odirit. Palët të angazhohen në dialog pa kushte të respektojnë institucionet demokratike në faqen 4 dhe 5, dekreti i Metës. Koncesionet shkojnë për klientët, presidenti rrëzon ligje në faqen numër 16. Jemi të Gazeta Shekulli, ekzekutohet me dy plumba në kokë trafikanti i drogës me tre identitete selenis, që nëllohet me pistolet pra mbanesës Laver Toza i Robert Hand. Është artikulli tjetër, zgjedhjet e 30 qershorit me pasoja për të ardhmen, zyrtari amerikan, Shqipëria ka nevoj për udhëheqje të përgjegjshëm. Zgjedhjet parival janë ilegjitime, problematik ligji i medias. Tek komente do të lexojmë Vesela Terçjeva. Agenda e re e Evropës në Ballkanin Perëndimor në faqen numër 9. Ishte përndjekurit politik, gati kësti i tretë për 500 trashëgimtar në faqen numër 20. Dosja në 10 vjet nga vrasja e 4 policëve në faqen 14 dhe 15, saga e dritan dajtit me drejtsin. Do të ndalemi të Gazeta Tema, balla ky president kur është në majtë të malit nxjerr dekrete, faqja numër 4, antena brenda familjes, jari i del zot mzatit të kamzës, ti po sakrifikon për të mos ikur luli nga merobaze. Do të ndalemi të faqja numër 6, ishtë kreu i partiz demokratike talet me Monika Kryemadhin, more në qaf liken, po në faqen numër 6 do të ndalemi tek Merobaze, tek opinioni i tij me titullin Si po fabrikon Rama një kryepozitar të ri në faqen 8, Artur Ajazi në faqen 8 ka opinionin e tij me titullin Kur lulëzimi të kujton prangat. Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet në faqen numër 9, në faqen numër 9 po ashtu shtatori, si dita e pare shkollës për opozitën. Krye artikulli i gazetës Tema, nevoj për një udhëheqje të përgjegjshme politike, zyrtari amerikan, 30 qershori, detyrim, djegja e mandateve, ndihmoj Edi Ramën. Bie fortesa e Partisë Demokratike në faqen numër 3, ikën Xhelali në Kamës, rradha e Voltanës në Shkodër reagon Basha nga Holanda ku është me pushime. Meta vion luftën me qeverin, kthen ligjin për koncensionet PPP. Spiro Pali, presidenti na ka lënë, ka mbetur karikatura. Do të ndalemi tek faqja numër 10 dhe 11, paligjshmëria dhe tradita omohojnë të drejtën e pronës grave dhe vajzave në Shqipëri, hendeku gjinor ekzistues dhe dhuna e ekonomike. Do të ndalemi në një tjetër të përditshme siç është gazeta Dite. Dita, cili është guvernatori i ri i Rusisë ekskluzive nga Shaban Murati, një diplomat dhe karriere, por gjithashtu edhe një artikull shkrues tepër i mirë dhe i mpret, një portret i ri ambasadorit të ri të Moskës në Beograd dhe pse qëndrimet e tij të para agresive duhet të shërbejnë si shkundje e fortë për Tiranën dhe për Prishtinën. Në faqen numër 6 do të lexojmë kur i pari i qeverisë bëhet si këmbët e dhisë. Nga Nashi Orgaqi në faqen 13 mbi vlerat antifashiste shqiptare dhe europiane, ekskluzive plumb xhufi për akademinë dhe luftën.
për antifashizmin pa uniform dhe pa arm dhe neonazizmin me uniform dhe me arm. Si fillon revizionizmi i historisë dhe revizionimin e termave? Kush dhe pse tenton zhveshjen e luftës antifashiste nacional shërimtare nga tharmi i saj luftarak? Do të lexoni në faqen 2 dhe në faqen 3. Ditari i një koloneli. Ky është ushtaraku që bindi Ahmet Zogun të është ky ushtaraku që bindi Ahmet Zogun të vriste të fshehtas Kunatin nga Aurontare, është pyetja. Ndërkohë në Brendsinë faqen 10 dhe 15 do të ndiqni kriteret për të fituar studimet master në mësuesi, Fakulteti Histori Filologji nis intervistimi i kandidatëve për kushtetuesen nga Drejtësia. Do të ndalemi në një tjetër të përditshme, siç është Gazeta Liberale, do të lexojmë në faqen e fundit, në faqen 15, veten e gjej tek Aleksandri i Madh nga Lojër Kume. Do të shkojmë në të tjerë artikuj të Gazetës Liberale e përditshme, koncensionet s'kam të sosur. Hilja e majorancës me afatin kohort të ndalimit të koncensioneve që të në të vërtet mund të vijojnë të jepen deri më 1 tetor. Presidenti e kthen ligjin, por duket e qeveria duket e vendosur ta rrëzoj dekretin e tij. Shtyrja e afatit të hyrjes në fuqi të ndalimit të PPP-ve hap edhe njëherë mundësinë që ato të realizohen edhe për 3 muaj të tjerë në faqen 2 dhe në faqen 3. Editoriali nga Ervisi Ljazaj për sa kohë s'ka vendosur një arbitër, 30 qershori nuk është mbyllur ende në faqen numër 7. Kemi një koment nga Klementin Mile, po në faqen numër 7, politikan pa të ardhme. Pikëpyetje për kryesimin e OSBE-s nga Shqipëria. Kryeqendari i Komisionit Amerikan të Helsinkit Robert Hand flet për 30 qershorin, qeverinë dhe opozitën. Dila Vertoza ekzekutohet në Selenicë, Renea blindon qytetin. Atentati ndaj 47 vjeçarit në derën e shtëpisë nuk ule me ramën për dialog, Basha në rubrikën nga opozita. Do të ndalemi tek Gazeta Mapo, një e përditshme tjetër, dekretet. Vion lufta institucionale me ta kthen 7 ligje për një muaj. Tjetër vrasje në Vlorë, në faqen numër 5, një 47 vjeçar qëllohet me plumb në kokë afër shtëpisë. Deklarata e guvernatorit Gent Seko në zhvillimet ekonomike do të ndiqni po në faqen numër 5. Paralajmëron uljen e normës së interesit në rubrikën sportive. Tirana, luftëtari Vllaznia dhe flamurtari jashtë Superligës është pyetja sa i përket zhvillimeve sportive në faqen 9 dhe 11. Prirje shqetësuese e qeverisë, Shqipëria rrezikon të mos marrë kryesimin e OSBE-s në faqen numër 2. Do të lexoni opinionin në faqen numër 7 nga Gjergj Meta. Kush do me u ba zoti ujt tem, është pyetja e ti. Ndërkohë, një koment në faqen numër 6, po jetojmë në një botë të pasigurt nga kreu i NATO-s Jens Stoltenberg. Edhe në kthes, shqiptari ndjek yllin e tij, koment në faqen 7 nga Markus Deutschler. Kriza politike në faqen numër 4, rebusi që është në pritje të gjykatës kushtetuese për të zgjidhur. Do ndalemi tek standardi. Nga rubrika Arkiv dhe Histori, nga Kaligula te Ivani i Tmerrshëm, personazhet më të pamëshirshëm, historia e kirurgut më të përfolur në botë, mund të ishte një gjymtyrë dhe të mbyllte plagën në 28 sekonda. Robert Hand në faqen 15, kryeqendari i Komisionit të Helsinkit, Shqipëria ka nevojë për udhëheqje të përgjegjshme politike. Kryeartikulli i gazetës Standard është refuzimi i presidentit për mitaria tinzare e majorancës në faqen 2 dhe në faqen me numrin 3. Meta rrëzon dy nenet e dyshimta klientelistë të ligjit të qeverisë për PPP të cënojnë interesin publik, ishte arsyetimi i presidentit Ilir Meta. Do të ndalemi tek opinioni nga Andi Bushati, Ilir Meta, një armik që na duhet në faqen numër 3 do të mund të lexojnë lexuesit e gazetës së përditshme Standard. Konstituimi i monopartiakëve, aktualiteti në faqen numër 6, bie Kamza, thyhet brava dhe plaçkitet zyra. Mziu boshatis zyrën, Suli i zëvendëson Karigen, aktualiteti në faqen numër 6. Ekonomia po lëngon, Basha, përgjegjës për varfrin dhe papunësinë e shqiptarëve janë vetëm Rama dhe banda e tij. Në rubrikën politik në faqen numër 2. Shifrat e Bankës Botërore, Shqipëria po plaket, 65 vjeçarët deri në 2015 do të përbëjnë 45% të popullsisë në punë në faqen sociale, pikrisht kjo lloj teme e cila e prek, si thua.
realitetin shqiptar, faqja numër 9. Flet sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim në faqen numër 5. Intervista. Brahim Llari rrezon për çarjet. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në një frym. 4 kamikazët e Ramës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të shkojnë në Burg. Intervista në faqen numër 5 nga sekretari i përgjithshëm i LSI-s. Studimi i fizibilitetit në faqen numër 10. Lajthitjet e qeverisë. Kostoja e Thuman Kasharit del 50% më lirë se koncensioni. Do të ndalemi në zhvillimet nga kronika në Selenic, ekzekutohet me 3 plumba tek dera e shtëpisë. 47-vjeçari që mbante 2 emra, do të mund ta lexoni në faqen numër 6. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, do të shkojmë tek gazeta Telegraf. Sa i përket zhvillimeve nga arena ndërkombëtare, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, pezullohet fondi prej 4 miliard dollarësh për USAID-in. Një pjesë e madhe janë përdorur nga Sorosi në Shqipëri. Do të mund ta lexoni në faqen me numrin 2. Po në faqen me numrin 2 do të mund të lexoni kryebashkiaku Veliaj. Bashkia e Tiranës ndërton kënde lojrash në hapësirat publike. Për të ardhmen e fëmijëve ia vlen çdo investim në faqen numër 2. Prokurori antimafjes Nicola Gratieri: mafja e së ardhmes do të jetë ajo shqiptare. Në Shqipëri ka korrupsion dhe parat ndikojnë në drejtësi në faqen numër 6. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit nuk ishin legale, ose e thënë shqip, nuk ishin ligjore. Faqja numër 2, Hence. Këshilltari i Merkelit: në Shqipëri nuk bëhen zgjedhjet demokratike, se mungon shteti i së drejtës. Votimet janë ilegjitime, pasi ekziston dekreti i presidentit si organi më i lartë kushtetues në mungesë të gjykatës. Ambasadoria franceze foli qartë, është pikrisht tema e 30 qershorit për zgjedhjet vendore që ka çelur një debat të rëndësishëm sa i përket po të drejtës, por edhe politik në faqen numër 2 në vendin tonë. Krye artikulli i gazetës Telegraf është Helsinki Amerikan, votimet pa kandidat alternativ jo legjitim. Flet për zërin e Amerikës, këshilltari i Komisionit Amerikan të Helsinkit Robert Hunt: kriza e 30 qershorit është për të ardhur keq. Votimet e njëanshme do të kenë probleme për të ardhmen, qeverisja problematike, mungesa e dialogut, sulmi mbi mediet, zhgënjimi për shkarkimin e ministrit të jashtëm dhe pse shoh të vështirë kryesimin e OSBE-s në 2020-ën, do të mund të ndiqni në faqen numër 4 të gazetës Telegraf. Fituesi i partneritetit publik-privat, 100 milion dollar u shpall me ofertën 20 miliard lek më të shtrenjt, do të mund të lexoni në faqen me numrin 8 dhe në faqen me numrin 9. Zbardhen lidhjet e kompanisë italo-shqiptare Ali Pash Tepelena, fituese e partneritetit publik-privat, 100 milion dollar me ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Takimet në Itali gostit tek sofra e Ariut dhe fotografit që i rifreskuan memorien Beqajt. Jahijet e zeza që kërkojnë hetim të theluar nga spaku, apo si që njëhet ndryshe prokuroria speciale. Eksperti Fadil Kepi do të ndiqni në faqen 10 dhe 11. Pensioni për ish kooperativistët, fermerët, mësuesit, mekanikët, minatorët e nëntokës, kushtet e marrjes së ndihmës ekonomike dhe kush e përfiton, një temë të jetë interesante sociale e cila është edhe një ndër problemet kryesore që trajtohet në emisionin e mëngjesit Ora Juaj. Militantët 6% të rilindjes të mbështetur nga forcat speciale të policisë shpartalojnë dyert dhe dritaret e bashkive në faqen numër 3. Mungesa e kompromisit legjitimon rinisjen e protestave të opozitës shqiptare në shtator në faqen me numrin 3 të gazetës Telegraf. Një njoftim, kryegjyshi botror Bektashian, hiresia e tij Haxhi Dede Edmond Brahima. Në kuadër të 74 vjetorit të ndarjes nga jeta të ish kryegjyshit botror Bektashian, Xhafer Sadik Dede, sot në selinë e shenjtë të kryegjyshatës botërore ka pritje dhe aktivitete të tjera kushtuar kësaj përkujtimoreje.
pritjet, nisin në orën 10, datës 8 kusht 2019. Jeni të mirë pritur, ishte ky njoftimi në gazetën Telegraf, sa i përket kryegjyshit botror të Bektashive. Do të ndalemi tek mozaiku dhe aktualiteti në faqen numër 7, do të mund të ndiqni shkollimi dhe punësimi pas studimeve në Zvicër, ja dokumentet, kriteret dhe adresat e aplikimit. Në faqen numër 19, eksodi i shqiptarve drejt botës së lirë, 8 gusht 1991, 20.000 shqiptarë me anijen Vlora nisen drejt Italisë, ata cilët e kujtojnë ishin pikrisht ato ditë ku shumë shqiptar pasi në Shqipëri kishte filluar rënja e komunizmit, më pas do të vinin edhe zgjedhjet e Marsit. Me mira shqiptar kalonin kufirin, mira të tjerë nisën nëpër ambasada, mira të tjerë nëpër porte të ndryshme për të shkuar për drejt perëndimit. Në faqen me numrin 21 dhe 22 do të mund të ndiqni Astrid Beluli, piktura klasike është në rivalitet me abstrakcionistën, një temë nga arti dhe estetika. Mojsi Dalipi, kriza e fillimit të kampionatit, topi në qendër të fushës. Do të mund, kjo është pikrisht një temë nga sporti. Opinioni dhe komenti në faqen numër 17 nga doktor Orhan Sakiqi, në qytetin tim po ndihem si huaj, është pikrisht një temë e cila ka të bëjë me identitetin qytetar dhe për të mos u kthyer, si thua, po të përdorim termin e profesorit Tanfugës, në kafsh urbane. Në faqen numër 20 do të mund të ndiqni Ergys Alushin, të pabesueshmet e Vlorës turistike këtë gusht. Pikrisht për temë për turizmin në Shqipëri, ku shumë qytetarë ankohen, shumë të tjerë mburrin, një temë e cila ka sjell antagonizmat e saj në mendimet e qytetarëve, jo vetëm për Vlorën, por për të gjithë pjesën e bregdetit shqiptar. Kishim edhe një telefonues nga qyteti i Durrësit, i cili solli teksa po flisnim për turizmin, cili solli dhe problematikën e ti, ku tha se gjatë natës hidhen gurë në det dhe punimet bëhen pikrisht gjatë sezonit turistik, një problematikë e cila me të vërtet ngrihet me të drejtë nga shumë qytetarë dhe medje të ndryshme, që në sezonin turistik shumica e punimeve i pengojnë turistët. Pak ditë më parë, kishim edhe një kronik në radio televizionin Ora, sa i përket punimeve në pazarin e Gjirokastrës, ku shpreheshin shitoret se kishte ulje të numrit të turistëve pikrisht prej punimeve në pazarin e Gjirokastrës për të vendosur kaldrëmin e atjeshëm. Pra, telefonatat e sotme shprehen edhe ato shqetësimet e tyre sa i përket çështjeve të rëndësishme sociale, shoqërore që prekin vendin tonë, që nga problemet e turizmit, problemet e pronave, problemet e pensioneve, problemet shëndetësore, problemet e invaliditetit dhe pikrisht fuqia e një vendi, duket se si arrim që të merremi me problemet tona, si arrim që të zgjidhim ato, sa vullnet mirë kanë qytetarët dhe punonjësit e institucioneve për të zgjidhur problemet e njëri tjetrit. Jemi ne ata të cilët duhet të zgjidhim problemet tona, nuk jam të huajt. Mendësia për t'ia lënë të tjerëve që të zgjidhin problemet tona, ambasadat apo kushdo tjetër, mendoj se është e gabuar. Ata na ndihmojnë. Jemi ne ata të cilët i dim më së miri dhe dim se si të zgjidhim. Ju falenderoj për telefonatat tuaja, ju përshëndes. Përshëndes të gjithë teleshikuesit. Ju uroj një ditë sa më të bukur bashkë, miru pafshin.